Takimi radhës mes krye negociatorëve të dialogut Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian po mbahet sot në Bruksel. Besnik Bislimi dhe Petar Petković do të kenë në fokus të takimeve me ndërmjetësim e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak implementimin e marrëveshjeve të arritura. Detajet e reja dalin në dritë nga atentati i dytë kundër Donald Trump, autori që ndroi fshehur pas një shkurrje për 12 orë duke pritur që ish presidenti të luante golf. Autoritetet po hetojnë nëse ka vepruar i vetëm, ndërsa konfirmohet e shkuara kriminale e tij. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku në ditarin e pasdites në ADYSNN, unë jam Bruna Çifligu. Kryeministri Edi Rama mblodhi sot drejtuesit politik të qarqeve dhe kryebashkiakët socialist me në fokus përgatitjen për zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Me kolegën Fiorella Beleshi mësoj më shumë mbi detajet e këtij takimi. Fiorella, të përshëndes, atëherë çfarë dihet deri më tani? Tashmë është ishte radha e kryebashkiakëve socialistë për të mbledhur, pasi kujtohem që për ditë më radhë Zoti Rama ka zhvilluar takime me të besuarit e tij apo me njerëz të cilët tashmë janë në funksione si në pushtetin qendror dhe atë lokal për të shkuar drejt një objektivi, mandatin e katërt, dhe me një objektiv më të lartë se sa ai, për të paktën përse përket vota, më të lartë se sa 2021. Që ky ka qenë angazhimi dhe mesazhi i Zotit Rama kundrejt 15 drejtuesve politik, por gjithashtu dhe kryebashkiakëve të majit. Nga ana tjetër, fokusi kryesor i ditës së sotme ka qenë vota e emigrantëve. Vota e emigrantëve të tashme, e cila do të jetë një realitet gjithmonë nëse do të kalojë nga në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pasi do të miratohen nga aktet nënligjore, dhe Zoti Rama së bashku me drejtuesin politik të Partisë Socialiste për Diasporë, Zoti Tavlan Balle, kanë shpjeguar dhe kanë kërkuar të gjithë kryebashkiakëve të majit që duhet të identifikojnë të gjithë emigrantët në bazë të familjeve të cilat i kanë apo të afërm të cilët i kanë në për të gjitha bashkitë në vend, se ku jetojnë dhe ku janë zonat, për shembull Tirana, ku i ka emigrantët, në cilat shtete janë, në cilat shtete të Bashkimit Evropian apo jashtë Evropës ato po jetojnë dhe qëndrojnë që të bëhet edhe realitet vota emigranteve. Duhet t'ju shpjegojnë dhe duhet të bëjnë një fushat përse përket regjistrimit dhe për të bindur ata që të votojnë Partinë Socialiste. Ka qenë ky udhëzimi dhe nga ana tjetër kanë kërkuar që të shpjegohet për çdo emigrant apo familjar të cilët i ka këtu, përsa e përket edhe të gjitha anëve teknike, që edhe një prej tyre është që vota e emigrantëve do të paguhet nga vetë, posto do të paguhet nga vetë emigrantët. Nga ana tjetër është kërkuar përsa e përket identifikimit të emigrantëve së ku jetojnë në çdo bashki, të ngrihet nga një koordinator përsa e përket edhe kësaj pjese, pasi është pjesa më e rëndësishme për të ditur se ku qëndrojnë shqiptarët dhe për të fokusuar më pas edhe për takimet e socialistëve. Përveç në ato shtete ku Partia Socialiste ka të ngritur strukturat e partisë dhe ka deg të Partisë Socialiste tashmë janë një realitet, duhet që në vende nëse do të ketë një numër të lartë emigrantësh, atyre duhet dhe në shtetet të caktuara që të ngrihen strukturat e kësaj forcë politike për të çuar votën e emigrantëve drejt se listë rozë. Paktën këto kanë qenë mesazhet për rreth 90 minuta, ndërkohë nga ana tjetër sërish nga drejtuesi politik i diasporës i është bërë vedia dhe kryebashkiakëve që të paktën si pas të dhënave të tyre në janar nis regjistrimi i emigrantëve për të përfunduar në mars që më pas të jenë gati edhe të gjithë të jetë gati Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përsa i përket edhe angazhimet me infrastrukturën dhe për të bërë të mundur votën e emigrantëve në pas numërimin. Nga ana tjetër, Zoti Rama u ka kërkuar të gjithë kryebashkiakëve që tashmë duhet të luftojnë për një mandat të katërt, jo vetëm ndaj kundërshtarëve politik, por edhe përsa i përket një elektorati të cilët për socialistët, për të majtët është shqetësuese, elektorati gri, të cilët vitet e fundit ka ardhur në rritje dhe sipas sondazheve të brendshme të tyre, dhe për këtë arsye duhet që të shkojnë drejt kësaj zone për të mos lënë që vota e elektoratit gri të shkojë për partitë të tjera, si për kundërshtarin kryesor politik Partitë Demokratike apo Partitë të Reja. Në paktën këto kanë qenë mesazhet të mësuara nga ADYSNN në mbledhjen me dyert të mbyllura të Zotit Rama me drejtuesit politik dhe kryebashkiakët e majtë. Dhe një strategji konkrete se si do të mund të marrin votat e elektoratit gri, Fiorella, është bërë ditur në këtë mbledhje, përveç asaj që sapo dëgjuam që me sa duket patronazhistët do të shpërndahen dhe do të mobilizohen e do të angazhohen edhe më shumë edhe jashtë kufive të vendit, përveç se në Shqipëri.
Jo vetëm në këto mbledhje, por në çdo takim të forumeve socialiste është ngritur ky shqetësim i sondazheve të brenda. Të paktën edhe nga mbledhja e retritit në Elbasan, ajo është bërë me dije edhe deputetëve socialistë që së paktën sipas sondazheve në këto 10 vite, nga 2014 deri në 2024, të Partisë Socialiste, pavarësisht se një numër i elektoratit të Partisë Socialiste ka rënë, sipas tyre nuk ka shkuar tek vota tek kundërshtari politik, por ka mbetur aty ngrirë. Dhe pikërisht është ky fokusi për të cilët është shqetësimi kryesor. Angazhimi i tyre dhe strategjia e tyre është betej vot më vot sipas socialistëve, të cilët kanë bërë tashmë dhe kanë një strategji, një projekt për një patronazhimin e çdo vote në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Tiranë ku do jetë ambari më i madh i votave, pasi pritet që të kemi edhe një rritje të mandateve nga 36 paktën deri më tani pritet të shkojë 37 ose 38 mandate deputetit, e pikërisht do të jetë gjithë betejë do jetë fokusuar. Betejë më e madhe do jetë fokusuar në Tiranë, por patronazhimi i votës për socialistët do të jetë në të gjithë Shqipërinë, por të mos lënë asgjë surprizë në ditën e zgjedhjeve, ku sipas majorancës socialiste do të zhvillohen në maj, pavarësisht se periudha zgjedhore është prill-maj, por për të lënë më shumë kohë edhe fushatës me diasporën, por gjithashtu edhe përgatitjes nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ato mendojnë që të bëhet të paktën një nga datat që është përfolur apo është diskutuar brenda forumeve të Partisë Socialiste në këto mbledhje të shumta me dyer të mbyllura. Parashikohet e diela e fundit sipas tyre, e diela e fundit e periudhës e cila është në kodin zgjedhor, por kjo mbetet për të parë pasi këto do ta vendosë presidenti i Republikës Bajram Bega pasi ato konsultohet me grupet parlamentare. Por të paktën dëshira apo objektivi i Partisë Socialiste është të zhvillohet në të dielën e fundit që rezulton të jetë data 11 maj. Fiorella, të falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle e lidhur me mbledhjen që ka zhvilluar sot kryeministri Edi Rama me kryebashkiak dhe me drejtuesit politik të 12 qarqeve. Falenderit. Pa ka nisur një hetim për dekonspirim të operacionit e ekzekutimit të masave të sigurisë për dosjen Çopja, në filtër po kalojnë agjentë të policisë së Elbasanit dhe të byros kombëtare të hetimit, të cilët kanë qenë në terren për të kryer arrestimet. Burimet bëjnë të ditur se për llogari të hetimit janë sekuestruar disa aparate telefonike të punojësve të policisë, mes të cilëve dhe të drejtorit të drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, drejtuesi Ilir Prodos. Por nuk ka të dhëna konkrete nëse SPAK ka zbuluar dekonspiruesin që dyshohet se ka njoftuar personat e dyshuar për aktivitetet kriminale dhe që i kanë shpëtuar arrestimeve disa javë më parë. Për më shumë lidhur me këtë zhvillim që vjen nga Elbasani, do të kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Armand Bajrami. Armand, të përshëndes. Përshëndetje Bruno. Flasim për një hetim për dekonspirim për sa i përket dosjes Çopja. Konkretisht për çfarë bëhet fjalë? Po Bruno, bëhet fjalë në fakt për një hetim që ka nisur pas ndërmarrjes së operacionit për ekzekutimin e urdhrave të gjykatës posaçme, sa i takon grupit apo dosjes Çopja, një grup kriminal që dyshohet nga ana e prokurorisë posaçme të jetë drejtuar dhe financuar nga vëllezrit Çopja, grup kriminal i përfshirë në disa ngjarje të rënda kriminale të ndodhura në vend në harkun kohor 2018-2020 me disa vrasje, ngjarje të rënda mes cilëve edhe masakra e Bradasheshit, një ngjarje ku mbetën të vrarë 3 persona. Sa i takon hetimit nisur nga SPAK, bëhet fjalë për verifikime dhe hetim që SPAK po kryen për veprën penale të nxjerrjes së sekretit, kjo për faktin se janë ngritur dyshime se personat cilët do të arrestoheshin në kuadër të këtij operacioni mund të kenë marrë DNA, pra mund të ketë rrjedhur informacioni për arrestimin e tyre, çka ju ka siguruar dhe garantuar atyre largimin dhe mos gjetjen, mos lokalizimin dhe mos vënien në pranga në zbatim të urdhrave të gjykatës. Thënë kjo për faktin se me kërkesë të prokurorisë posaçme, gjykata posaçme kishte miratuar 33 masa sigurie, pjesa më e madhe të cilave arrest në burg, por në fakt u mundën të ekzekutohen vetëm 13 masa dhe disa prej këtyre personave për cilët pati masë sigurie, ekzekutimet u bën në qelitë e paraburgimit pasi personat ishin të arrestuar ndërkohë për llogari të hetimeve të tjera penale të SPAK apo të prokurorive të rrethëve. Pikrisht për këtë fakt, duke pasur dyshime edhe për faktin se
persona për të cilët informacioni i mëparshëm policor ishte se ndodheshin brenda vendit, por fakti që nuk është bërë mundur më pas gjetja dhe arrestimi i tyre, janë ngritur dyshime se mund ketë pasur rrjedhje të informacionit, pra nga momenti kur ndaj këtyre personave ishin caktuar masa sigurie si ajo arresti në burg deri në momentin kur agentët e birosë kombëtare të hetimit apo efektivët e policisë mbërritën në dyert e tyre apo në vendet ku mendohet se ishin për t'i arrestuar. Pikrisht në kuadër të këtij hetimi të nisur nga SPAK, janë përfshirë në fakt verifikimet janë kryer jo vetëm ndaj punojësve të policisë shtetit, por njëkohësisht edhe ndaj agentëve birosë kombëtare të hetimit, të cilët kanë qenë përfshirë, pra agentë të cilët edhe për shkak të atributeve që ju jep ligji, marrin pjesë së bashku me policinë e shtetit në ekzekutimin e vendimeve penale të gjykatës, e vendimeve të masave të sigurimit gjithmonë, e thënë thjesht shkojnë bashkë me agentët e policisë për të realizuar arrestimin e personave në zbatim të vendimeve të gjykatës. Pikrisht për këtë arsye, ka pasur verifikime qoftë sa i takon atyre agentëve të byrosë kombëtare të hetimit që kanë qenë pjesë e operacionit, por njëkohësisht edhe zyrtarëve të policisë shtetit apo zyrtarëve të lartë policisë, të cilët kanë pasur informacion sa i takon masave të sigurisë të marra nga momenti i marrjes tyre në gjykatë deri në ekzekutimin e tyre në terren. Pikrisht për këtë harg kohor ka pasur edhe për llogaritë të këtij hetimi gjithmonë nga ana e prokurorisë posaçme ka pasur edhe bllokime të aparateve telefonik celular, ashtu siç është rasti i një zyrtari të lartë të drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, por njëkohësisht janë marrë në pyetje edhe zyrtarë të lartë, qoftë edhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, gjithmonë sa i takon dyshimeve të ngritura deri në këto momente për mundësinë e një rrjedhje të informacionit. Ngjashëm me këtë rast, Mandja, ka patur raste të tjera, le të themi, dekonspirimi ku janë të përfshirë drejtues të lartë policisë? Bruna, në çdo moment kur nga ana e gjykatës, qoftë kjo gjykatës posaçme apo çdo gjykatë tjetër në vend, kur caktohet një masë sigurie në mungesë, një herazi, ekziston edhe rreziku i dekonspirimit kësaj mase, pra të mësohet se ndaj një personi të caktuar drejtësia ka lëshuar një urdhër arresti, çka në rast të vënies dijenie do t'i siguronte dhe do t'i mundsonte atij personi që kërkohet nga drejtësia të largohet dhe të shmanget arrestimit. Ka pasur në fakt raste të ngjashme, vetë struktura e posaçme ka disa, kjo nuk është hetimi i parë, verifikimi i parë që deri në këtë moment duhet theksuar, nuk ka pasur një rezultat konkret veprimet e deritanishme hetimore, qoftë marrja në pyetje e personave e zyrtarëve të policisë apo edhe administrimi dhe bllokimi i disa aparateve telefonik celular. Këshyria të cilëve ende nuk ka përfunduar për të mësuar nëse ka pasur apo jo ndonjë kontakt të papërshtatshëm nga ana e tyre apo nëse kanë vënë në dieni persona të tretë, deri në këto momente pikrisht prandaj jemi në një fazë paraprake dhe fillestare po themi të hetimit dhe ndonëse dyshimet janë për atë të nxjerrje sekretit hetimor, ende nuk ka persona konkret pra të regjistruar si persona të dyshuar që mund të kenë bërë këtë veprim, ngjashëm edhe në rastet tjera në operacione të strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka pasur dyshime për dekonspirime. Kjo pikrisht për faktin se numri i masave i urdhër arresteve të lëshuara nga gjykata pak herë përkon me numrin atë arrestuar dhe thuajse në çdo operacion ka e thënë thonjza firot e tij, pra persona të cilët ndonse janë ndodhen brenda vendit apo ka pasur informacione policore apo edhe të prokurorisë se këta persona ndodhen brenda vendit pas lëshimit të urdhër arresteve kanë mundur të fshihen hetimit dhe të shmangin arrestimin e tyre. Ngjashëm ka pasur raste të tjera, unë personalisht në një nga takimet që drejtuesi i strukturës posaçme ka pasur me gazetarët, në disa takime periodike që bëjmë her pas herë në strukturën e posaçme, e kam pyetur personalisht zotin Dumani, drejtuesin e kësaj strukture, nëse ka raste apo prokuroria e posaçme ka hetime për dekonspirime të operacioneve të saj, pra të ekzekutimit të urdhër arresteve të lëshuara nga gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK, më është konfirmuar në ky fakt nga zoti Dumani, duke pranuar se struktura e posaçme ka hetime të tilla, pa më thënë saksoj, pa më thënë një shifër konkrete, nëse kemi të bëjmë me 2, 3 apo më shumë, por më është pranuar vetë prej zoti Dumani, çka dhe kemi përcjell më herët në A2CNN, faktin që struktura e posaçme paralelisht me hetimet
penale ndaj krimit të organizuar apo edhe zyrtarëve të lartë apo zyrtarëve të lartë të përfshirë në korrupsion. Paralelisht, për disa nga këto raste ka edhe hetime paralele për dekonspirim të dosjeve apo dekonspirim të hetimeve. Mirë, Armand Bajrami, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle lidhur me hetimet që kanë nisur spak për një dekonspirim lidhur me operacionin e ekzekutimit të masave të sigurisë për dosjen Çopja, por edhe për raste të tjera të ngjashme me dekonspirime ku përfshihen drejtues të policisë. Nga banesa ku po vuan arresti në shtëpia Marbër Maltezi, hodhi akuza ndaj SPAK se kanë gënyer në akt akuzën që ka marrë të pandehur atë vetë dhe kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha. Në një deklarat për mediat, Maltezi pohoi se SPAK ka gënyer në akt akuzë dhe i cilëson ata si shërbyes të Edi Ramës. Kysh në faqen 3, kam bërë një shënim koment politik, me të cilin thonë, ja Marbër Maltezi shfaqet si një person i pushtetshëm. Por, në asë një pjesë të akt akuzës, nuk kanë asë një dokument, asë një letër të Marbër Maltezit në asë një nga institucionet e shtetit shqiptar dhe në 2009, që kanë mbaruar procesi. Interesante është që në asë një nga faqet akuzës, nuk asë asë një dëshmi, nuk delë asë një njeri që thotë që Sali Berisha apo Marbër Maltezi i ka bërë presion për çfarë do lloj gjëje. Unë jam një në 510.000 shqiptar të cilve i është kthyer toka e vjedhur pa drejtësisht nga shteti komunist shqiptar. Më shkthyer më pak se 1%, vetëm 410 metra. Por unë jam i burgosur politik sepse kshu ka urdhëruar Edi Rama dhe falangat e Sorosit në drejtësi. Pse gënjeu SPAK-u pra? Pse tha SPAK-u që janë bërë shpejt kur procesi i kthimit pronës ka marrë 12 vjet, ndërsa privatizimi për mbi 4 vjet. Çfarë hallit i madh i shtyu këto prokuror shërbyes të Edi Ramës të gënjen? Rikthehet në kuvend projekt ligji për studentët e mjekësisë, ndryshimet e miratuara nga qeveria ku studentët detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vite pas shkollës kanë shkaktuar debate të ashpra në Komisionin e Ligjeve, ndërsa socialistët deklaruan se ky projekt ligj vjen si detyrim ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese. Demokratët ju kujtuan çështjen e deputetes Olta Gjaçka dhe qëndrimin me dy standarde. Një tjetër vendim i gjykatës kushtetuese shkakton debat në kuvend. Kësa jere është ai për studentët e mjekësisë në Universitetin Publik. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, opozita e cilësoi të padrejt, mbajtjen peng të diplomës dhe punën e detyruar, edhe deri në 3 vjet të mjekëve të rinj. Por socialistët deklaruan se po zbatojnë vendime detyruese të gjykatës kushtetuese. Ministria e Arsimit sjell një projekt ligj për të ndaluar studentëve të mjekësisë lëvizjen e lirë dhe për t'i detyruar që të rinj 5 vite. Ndërkohë që studentët kërkuan të kishin kushte më të mira, paga më të mira dhe nuk ishte ky mekanizmi i duhur që ata të qëndronin në Shqipëri. Gjykata kushtetuese tha, po ti mund të vendosësh afat, por ky afat nuk mund të shkojë më shumë se 3 vjet. Për sa kohë gjykata kushtetuese 11 në ndër 11 nene, vetëm për 2 ka konsiderata, ka vretje që nuk ka përputhje me kushtetutën, do të thotë që pjesa tjetër është në përputhje me kushtetutën. Por ky ishte një moment që opozita e shfrytëzoi për të treguar deputetëve socialistë se po mbajnë qëndrime dy standarde ndaj gjykatës kushtetuese, institucioni që bën interpretimin final të ligjit themeltar të shtetit. Shembulli konkret sipas Enkelejt Alibeajt është rasti i mandatit të deputetes Olta Gjaçka, për të cilin parlamenti vendosi të mos zbatojë vendimin e kushtetueses, por të kërkojë opinionin e Komisionit të Venecias. Flasësh sot për një zbatim të vendimit gjykatës kushtetuese është si të përmendësh litarin në shpinën e të varurit. Për të mos zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për Olta Gjaçkën, për ta çuar para gjykatës kushtetuese, jo për ta dënuar, jo për ta varur, jo për t'i hequr mandatin, po për ta shqyrtuar gjykata kushtetuese, ju e refuzuat. Unë e vlerësoj veprimin e kryetares kuvendit që e mbështet plotësisht për të kërkuar një opinion Venecia për këto çështje, dhe ky është vendimi dur në fakt dhe tregon maturi politike si dhe vullnet për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Është një tallje dhe fyerje dhe hipokrizi e madhe politike. Nuk mund të votoj një politik të qeverisë së Edi Ramës që rikthen edhe një herë punën e detyruar.
sidomos për studentët. Ndërkohë projekt ligji për studentët e mjekësisë, nis me Ministrisë Arsimit, pritet të kalojë për miratim këtë tetë në parlament. Sipas ndryshimeve të bëra pas vendimit të kushtetueses, studentët e vitit të parë detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vjet në atë dhe pas studimeve. Të rinjtë e viteve të dyta deri të katërta 2 vjet, ndërsa studentët e viteve të 5-ta dhe të 6-ta detyrohen të punojnë 1 vit pas shkollës. Socialistët kanë propozuar që këto ndryshime të hyjnë në fuqi vitin e ardhshëm akademik 2025-2026. Çështja gjatçka vjen të jetë kryefjale e diskursit politik në kuvendin e Shqipërisë, edhe në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhe socialistët debatuan për këtë çështje, ku opozita pralajmëroi një qëndrim më radikal në kuvendin e Shqipërisë, duke kryuar iden se kohët e mosbindjes parlamentare mund të rikthehen. Forca kartonit të socialistëve për çështjen gjatçka në seancën plenare mund të rikthej kaosin në kuvend. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhanë mesazhin e qartë se votimi kundër vendimit të gjykatës kushtetuese ka pamundësuar bashkëtesën ndërmjet majorancës dhe opozitës. Votimin e kishte të orientuar, mos bëni sikur e lat në dorën e deputetëve. E dinim 3 orë para se si do të silleshit, ca abstenime, ca kundër. Ishte orientuar grisja vendimeve dhe shkelmimi i gjykatës kushtetuese. Po e përsëris, po minoni bashkëtesën me opozitën. Opozita ishte drejtuar drejtësisë. Ju nuk pyesni për vendimet e saj. Në mbledhje me dyert të mbyllura, socialistët vijuan të qëndronin idesë se zgjidhjen e këtij konflikti do ta jap Komisioni i Venecias, i cili do të këshillojë majorancën nëse vullneti i lirë i deputetëve për të votuar mund të tejkalojë detyrimin e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Natyrisht që kemi zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese duke çuar mandatin në seancë. Kemi përmbushur të gjithë detyrimin, ne besojmë se një opinion nga Komisioni i Venecias do të na vlejë të gjithëve, sidomos në një situatë konflikti mes dy të drejtave, diskrecionit të deputetëve për të shprehur vullnetin e lirë në seancë dhe detyrimit për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve u miratua kalendari i punimeve të kuvendit, i cili parashikon zhvillimin e 3 seancave plenare, një të dedikuar për zgjedhësit dhe dy për veprimtarinë legjislative. Do të flasim më shumë për atë që konsiderohet si përplasja më e ashpër aktuale mes majorancës partisë në pushtet, por dhe gjykatës kushtetuese. Sigurisht që këtu pjesë e saj bëhet edhe opozita, e cila vazhdimisht e akuzon majorancën se po injoron, po hedh në erë gjykatën kushtetuese. Këtë përplasje institucionale do ta diskutojmë në këto momente me zotin Dardar Mustafaj, mirëseerdhët, jurist, por dhe ish këshilltar i gjykatës kushtetuese. Mirëseerdhë në studio, faleminderit shumë. Fillimisht, opinionin tuaj lidhur me këtë përplasje institucionale, e cila vazhdon prej gati 2 vitesh, le të themi, është në sirtaret e parlamentit, dhe tashmë 3 herë majoranca Partia Socialiste në pushtet me forcën e kartonit rrëzon dërgimin e mandatit të zonjës Gjatska në gjykatën kushtetuese. Mund na sqaroni pak, kemi të bëjmë me një injorim të gjykatës, sikurse pretendon edhe opozita? Në fakt këtë nuk e thot opozita, ose këtë e thot vetë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese. E kaloj, prandaj po them aspektin politik, flasim për atë. Po, këtë e thot vetë gjykata kushtetuese dhe e thot gjykata kushtetuese edhe në vendimin e fundit, atë të korrikut, në vendimin numër 55, ku thot në 10 korrik thot që nuk ka këtu nevojë për interpretim. Ju si kuvend duhet të sillni këtë çështje në gjykatën kushtetuese. E thot vetë gjykata kushtetuese. Dhe madje ajo është edhe më flagrante se çështet, një nga pyetjet që i shtrohet Komisionit të Venecias, pra a janë deputetët të lidhur dhe a mund të detyrohen deputetët të votojnë në një drejtim të caktuar apo jo, kjo çështje është një çështje që ka marrë një përgjigje nga gjykata kushtetuese në korrik. Gjykata kushtetuese ka interpretuar kushtetutën dhe ka thënë po, deputetët duhet të votojnë dhe duhet ta sjellin çështjen në gjykatën kushtetuese. Pra nuk duhet këtë normalisht fare debat këtu. Debati është në fakt dhe është e treta herë që le të themi injorohet gjykata kushtetuese nga ana e partë. Është injoruar. Është injoruar nga partia në pushtet. Çfarë ndodh në këto raste? Pra, në këto raste asgjë, ka rënë kur injorohet shteti i drejtës, ne supozohet jemi në një demokraci parlamentare, të jemi në një shtet të drejtës dhe ky shteti i drejtës i cili presupozon që në krye të tij të jetë kushtetuta dhe e thot gjykata kushtetuese në mënyrë më së qartë, në kryen e tij është kushtetuta dhe çdo kush në këtë vend është detyruar të bindet kushtetutës.
kuvendi përdor, le të më punë që mas kuvendi, shumica është Partia Socialiste, përdor një sofizëm, përdor një arsyetim jo logjik për të arritur një konkluzion, po themi një arsyetim logjik për të një konkluzion jo logjik. Shumica thotë që deputetët në kushtetut, është e shkruar që deputetët nuk kanë mandat detyrues. Mirë po, gjykata kushtetuese i përgjet ti argumentit duke thënë që prisni se ky nuk lexohet i shkëputur, se nuk ka asnjë sens që ti 200 ca nenë sa ka kushtetuta, ti të marrësh vetëm një paragraf nga këto. Ti duhet të lexosh në tërësinë e tyre. Dhe vërtet deputeti nuk ka mandat detyrues, por kjo i përkon i referohet vetëm fakti që deputeti mund të ndrojë parti kur të dojë, nuk mund të jetë i lidhur nga angazhimet që ka marrë kundrejt zgjedhjeve të vet, nuk është i detyruar të rinë në një grup parlamentar apo jo, pra deputeti është i lirë të lëvizi nga partia në parti, por kjo s'do të thotë që deputeti nuk detyrohet të zbatojë vendimet e gjykatave dhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Mund t'ju bëjë një paralizëm duke thënë që edhe ne në kushtetut jemi të shkruar që jemi, është shkruar që ne jemi të lirë. Mirë po, kjo s'do thotë që ne nuk duhet të zbatojmë vendimet e gjykatave. Pra, është e njëjta gjë, deputeti është e shkruar që është i lirë, nuk ka mandat detyrues, pra është i lirë, por deputeti duhet zbatojë vendimet e gjykatave dhe gjykata kështu si ja thotë të gjë mjaft qartë. Tani është dhe turp për vendin ton që ti të shkosh, ti kërkosh Komisionit Venecës që të japë një mendim që bie ndesh me vendimin e gjykatës tënde kushtetuese. Në cilat raste kërkohet opinioni Komisionit të Venecës? Si është një organ këshillimor? Është një organ këshillimor. Jo detyrues. Aspak, nuk është aspak detyrues, dhe është një organ. Në cilat raste kërkohet opinioni Komisionit Venecias? Shikoni, kuvendi, po kjo nuk mund të quhet as kuvend, sepse këtu kemi 70 e ca deputetë dhe deputetë të cilët kanë vetëm një tru, edhe ata bëjnë gjithmonë të njëjtën gjë. Pra ju thatë votoni kundër, votuan kundër, ju thatë abstenojnë, që është në fakt është e njëjta gjë. Pra rezultati është i njëjtë, nuk kalon dot çështja, mocioni nuk shkon dot për një gjykatë kushtetuese. Pra mund t'i merret një mendim Komisionit Venecës nëse ti shikon që ka një paqartësi ose ke një problematikë. Krish, kjo, këtë kanë thënë, këtë ka thënë një ditë më parë dhe zoti Peleshi. Pra është një paqartësi. Kjo është fjala që ai ka përdorur. Po pse ka paqartësi kur kushtetuta e thotë dhe kur gjykata kushtetuese e ka thënë? Po. Ku është paqartësia? Dhe një nga rregullat bazë që mësohet që në vit parë të juridikut është që nuk interpretohet ajo që është e qartë. Pra, gjykata kushtetuese e ka thënë më së qarti në paragrafët 56, 57, 58 të vendimit të saj të korrikut dhe më tej, ka thënë që kjo çështje është një çështje ku nuk duhet kuvendi, nuk mundet dot deputetët të thonë që ne do të votojmë si duam ne. Kjo çështje është një çështje që duhet më vi mua në gjykatë kushtetuese dhe ju duhet si deputet duhet të zbatoni vendimin e gjykatës. Pra, diçka e tillë thuhet në kushtetut, që deputetët duhet të zbatojnë vendimin e gjykatës. Po, është në 132 i kushtetutës e cila thotë të gjë, por edhe vetë gjykata kushtetuese dhe vendimet e gjykatës kushtetuese, e thotë gjykata prapë të vendimi i korrikut, thotë që edhe pjesa argumentuese, pra arsyetuese, edhe pjesa urdhëruese, sepse vendimet kanë gjithmonë një pjesë që është, po themi, shpjegimet, ku gjykata shpjegon pse ka arritur në vendimin e saj, kjo quhet pjesa arsyetuese, edhe pjesa urdhëruese që është pjesa në fund që gjykata urdhëron të bëhen disa gjëra. Pra gjykata kushtetuese thotë që edhe pjesa arsyetuese, edhe pjesa urdhëruese e vendimit tim kanë vlerën e kushtetutës dhe ju duhet i zbatoni të dyja këto pjesë, thotë gjykata kushtetuese. Dhe unë ju kam thënë, thotë gjykata kushtetuese, në dy vendime se çfarë ju duhet bëni dhe ju duhet ta sillni këtë çështje në gjykatën kushtetuese. Kjo është baza ligjore që çon Partia Socialiste në Venecia. Përveç 5 pyetjeve që ajo do t'i drejtoj, për shumë një për e tyre është, a mund të detyrojnë deputetët të votojnë në një mënyrë të caktuar? Pyetjet e Partisë Socialiste për Komisionin e Venecias. Pra, është, kësaj pyetje i ka dhënë përgjigje gjykata kushtetuese, në vendimin e saj të korrikut të këtij viti. I ka dhënë përgjigje, i ka thënë po, duhet, mund të detyrojnë, janë të detyruar, i ka thënë. Unë kam marrë si vendim, thotë gjykata kushtetuese, kam marrë një vendim ku ti si deputet je i detyruar të masillësh këtë çështje. Zoti Mustafa, ju thatë pak më herët që, pra, në një realitet të tillë politik, shteti ka rënë. Por, çfarë mekanizmi, cili është hapi radhës nëse ka, që mund të ndërmarë gjykata kushtetuese, kur vendimet e saj ignorohen? Nuk zbatohen. Nuk ka, ne kemi diskutuar dhe kjo është një pyetje që ma keni bërë dhe në një... Po, çfarë ndodhë, do me thënë atere nuk ka edhe? Nuk ndodhë asgjë. Kur vetë shteti jo nuk zbaton vendimet e tij, çfarë do bësh? Do të thënë, prandaj edhe është pushteti është i ndarë në tre, po themi tre deg, që është ligj vend i cili bën ligjet, ekzekutivi që i zbaton dhe gjykata të cilat interpretojnë vendimet. Dhe detyra e pushtetit ekzekutiv është pikërisht të ekzekutojë këto, edhe ligjet edhe vendimet e gjykatave. Kur pushteti ekzekutiv refuzon të ekzekutojë, çfarë mund bëhet? Revolucion, s'ke çfarë bësh tjetër, domethënë nuk ka mekanizme sepse është një situatë që është e pa precedent dhe e pa menduar, domethënë nuk ka
nuk ke çfarë të bësh. Është hera e parë. Nuk ka mekanizma po themi. Është hera e parë në dinin që shënohet një precedent i tillë që partia në pushtet të mos zbatojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Po ka ndodhur në çështjen e zonës 6 që ka ndodhur edhe më përpara, pra që nuk zbatohen për të njëjtën gjë. Për te zonjës, për rastin e zonës 6, çka le të themi. Nëse ka patur nuk po më vjen në mendje në një rast me siguri ka patur sepse problemi është që prandaj ekzistojnë edhe gjykatat. Por që të ketë një rast kaq flagrant, kaq e drejtë për drejtë, nuk po më vjen në mendje tani, por pa diskutim që ka pasur në rendin shqiptar kështu funksionon. Por ka pasur gjithmonë jo në këto nivele, pra jo nivelet e vendimeve të gjykatës kushtetuese, ka pasur nivelet më poshtme, ose ka është përfituar rastet kur vendimet e gjykatës kushtetuese nuk kanë qenë krejtësisht të qarta, pra kanë lënë shkas për interpretimin. Komisioni i Venecias është një organ këshillimor dhe jo detyrues, që do të thotë mund të japi një opinion për një çështje të caktuar që kërkohet një mendim, në rastin konkret nga Partia Socialiste. Në rast se Komisioni i Venecias shprehet konkretisht që ju jeni gabim, çfarë ndodh? Çfarë mbetet Partia Socialiste? Ta dërgojë atëre mandatin në gjykatën kushtetuese? Domethënë çfarë mund të ndodhë? Si mund të procedohet? Gjykata kushtetuese ka thënë mandati duhet të më vi mua. Po. Pra çështja e mocionit, çështja e shqyrtimit të mandatit dhe të themelit të çështjes, pra nëse zonja Xhaçka është në shkeljet në 70 paragrafi 3 të kushtetues apo jo, kjo duhet më vi mua, thot gjykata kushtetuese. E ka thënë, dhe ka thënë që gjithashtu deputetët nuk kanë liri për të vendosur që nuk do të ma sjellin. Po, sepse tani Komisioni i Venecias nuk mundet të vi dhe të thotë që gjykata kushtetuese ka bërë gabim. Sepse edhe vetë ne, në qëfse pranojmë të gjë, ne vendosemi në një loj poshtrimi të rendit ton juridik. Qëfse ne i kërkojmë të huajve që të na thonë të huajt, pra përdojmë të huajt për të luftuar institucionet tona, është diçka shumë e shumtuar dhe prandaj edhe shteti ka rënë në këtë drejtim. Pra, nuk besoj që Komisioni i Venecias do të thotë që jo, gjykata kushtetuese e ka gabim. Sepse është kushtetuta jon, nuk mundet Komisioni i Venecias të vitet interpretoj kushtetutën tonë më mirë se sa institucionet tona dhe se sa ku gjykata jon kushtetuese. Po të pranonim të gjënë, nuk jemi më shtetë sovran. Pra, të huajt bëjnë ligjin këne, të huajt e bëjnë kushtetutën tonë dhe nuk ka më sens që të quemi e shtetë sovran. Thënë kështu atëre, si mundet Partia Socialiste të kërkoj opinionin e Komisionit Venecias? Po do ta kërkoj sepse do të fitoj kohë deri në ardhen e zgjedhjeve të tashme dhe nëse zonja Xhaçka rizgjidhet, futet në listën e deputetëve dhe rizgjidhet, atëherë gjithë procesi që është bërë deri tani do bie poshtë. Dhe do duhet të rifillosh një proces të ri dhe shkaqet nëse ajo do jetë në shkeljet e 970 paragrafi 3 për mandatin e kaluar, është diçka që është pasaj një çështje e re kushtetuese për tu interpretuar, sepse thotë që deputeti gjatë mandatit të tij nuk mund të përfitojë fonde publike, thotë neni 70 pikat paragrafi 3. Por ajo do të ketë marrë një mandat të ri, do thotë që do duhet të përfitojë fonde të reja gjatë mandatit të ri në mënyrë që të mund të lejë shkas për një procedurë të re. Pra, e gjithë kjo procedurë bëhet për të fituar kohë, për ta çuar deri në është rësisht politike e zoti Mustafaj? Mbrojtja që Partia Socialiste i bën mandatit të zonjës Xhaçka, zonjës Xhaçka. Po kështu duket sepse në rastet e mëparshme janë vetë kandidatë, vetë personat, kujtoj rastin e zonjës Leska, të cilët edhe pse mund të kishin një mbrojtje nga partia e tyre, vendosin që ta çonin ata në gjykatën kushtetuese duke konsideruar që kishin të drejtë. Në rastin konkret, zonja Xhaçka nuk dëshiron që kjo të shkojë dhe mënyra se si është ndjekur procedura që është ndjekur në kuvend, pra kujtoj gjykata kushtetuese në vendimin e korrikut të këtij viti e sqaron qartë gjithë procedurën. Mbas vendimit të saj, mbas vendimit të gjykatës kushtetuese, u ngrit një komision, u prit që të merrej disa muaj një mendim nga një ekspert, pra është shtyrë në mënyrë të vazhdueshme çështë vetëm për të fituar kohë. Dhe kjo dërgimin në Komisionin e Venecias duket gjithashtu si një çështje për të kërkuar kohë. Nëse Komisioni i Venecias thotë që duhet që të çohet kjo çështje, fjala vjen, duhet që kjo çështje të shkojë për shqyrtimin e gjykatën kushtetuese, ku vendi sa të vi zyrtarisht, po themi, mendimi, sa të mlidhet, sa të kështu, do vi pushimet e dimrit. Vitin tjetër nuk mlidhet më kuvendi disa ditë para zgjedhjeve, pra etj etj dhe nuk do të shqyrtohet kjo çështje. Kjo është një mbrojtje e mirëfillt për zonjën Xhaçka. Nëse mund ta lexojmë kështu, do të parë hapat e Partisë Socialiste. Nuk shoh cili mund të jetë leximi tjetër. Më thoni ju cili mund të jetë leximi tjetër. E gjithë kjo prej 2 vitesh të sjellësh një çështje që gjykata kushtetuese ta thotë shprehimisht duhet të shkojë dhe ju nuk e çoni. Çfarë mund të jetë tjetër? A mund të minoj kjo dhe bashkëtesën e Partisë Socialiste që ka dhe shumicën në kuvend me opozitën, një gjë të tillë ka paralajmëruar sot dhe Gazmend Bardhi? Po, dhe a mund të sjell kjo një lloj rikthimin e trazirave në parlament? Kjo është një opinion nuk, për te se çfarë do bëjë opozita, jemi duke hamendsuar dhe
se çfarë se mënyrën se si do reagojë opozita. Opozita nuk ka më mekanizma për të adresuar këtë situatë. Opozita mund të tentojë ndoshta të mbledh firma për të lançuar një lloj referendumi, duke u drejtuar presidentit, po referendumi do kanë të mundshme sepse referendum, si, domethënë, çfarë mund të bëjë opozita? Po presidenti i Republikës mund të organizojë një referendum për një çështje të një rëndësie të veçantë. Por jemi përpara zgjedhjeve dhe nuk ka as mekanizma, as kohë, as kurgjë, pra praktikisht nuk ka as një mjet institucional opozita për ta përdorur në këtë rast. Në këto kushte opozita nuk ka se çfarë të bëjë më. Përderisa ish drejtuar organit më të lartë të drejtësisë gjykatës kushtetuese, atëre opozita nuk ka asnjë mjet tjetër, asnjë mekanizëm tjetër. Këto janë dhe gjykata kushtetuese analizon kë vendimin e saj. I thotë arsyeja pse deputetët e shumicës janë të lidhur në vendimarrjen e tyre, pra janë të detyruar që ta çojnë këtë çështje në gjykatën kushtetuese, është pikërisht ato ajo sepse ky është një mjet për të mbrojtur pakicën. Pra i njihet 1/10 së deputetëve dhe konkretisht 14 deputetëve, jo më pak se 14 deputetëve, të drejtën për ta çuar këtë çështje në gjykatë kushtetuese, sepse kjo është një mekanizëm, është një procedurë, është një drejtë që jepet pikërisht pakicës. Dhe përderisa jepet pakicës, nuk mund t'i lejë dot shumicës që të vendosë nëse do apo jo ta çojë, sepse ndryshe nuk ka më kuptim si mjet. Nëse do mlihet mua, do e varim ujkut më qind gjatë, çfarë vlerë ka, domethënë ujku? Mos kemi pretendime. Edhe diçka tjetër lidhur me këtë, është hera e tretë që Partia Socialiste nuk e zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese dhe pikërisht herën e tretë nxjerr komisionin e Venecias. Për të mos e bërë një veprim të tillë që herën e parë le të themi, është përfituar kohë që ka pritur këto tre herë. Po. Po duket qartë azi. Do të thonë u refuzua një herë dërgimi, u çuan gjykatë kushtetuese, gjykata në diku në më duket në nëntor më duket. Në janar u morën vendimet e gjykatës kushtetuese. Pastaj u mlodh një komision. Komisioni bëri do vendosi që nuk do ta interpretojmë ne thot ne për ne kushtetuesi është paqartë, vendimet e gjykatës kushtetuese janë paqartë, prandaj ne do kërkojmë një ekspert, tha kuvendi që të na interpretojë ne vendimet e gjykatës kushtetuese. Eksperti mori një për 6 muaj, 8 muaj, diçka e tillë, dhe eksperti thjesht tha këtë ka thënë gjykata kushtetuese, ku vendi prapë shtyu mlodh në komision dhe në komision vendos që e kalonte prapë në votim, etj. Etj. Pra gjitha këto procedura janë procedura dhe gjykata kushtetuese e thotë që nuk kishte pse të kalonte fare në komision dhe në votim, pra është një çështje që është e zgjidhur nga unë, thotë gjykata kushtetuese. Pra nuk ka pjesë për debat, nuk ka pjesë për diskutim, nuk ka asnjë paqartësi këtu në këtë mes. Nuk ka, por ja që në fakt diskutime dhe debatet bëhen pikërisht se përse Partia Socialiste nuk zbaton në vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe pse nuk ka, praktikisht asgjë nuk mund të bëhet. Praktikisht opozita nuk ka dhe askush nuk ka asgjë që të mund të bëjë. Literalisht, në më dhënë duke qënë që organi që gjykata më e lartë në rendin tonë, gjykata kushtetuese, vendimet e saj është e fundit, pra vendimet e saj, në qëpësa ato nuk zbatohen, janë botuar në fetore rezultare, janë ligjë dhe ato nuk zbatohen, dhe duket sikur ekzekutivi jon, qeveria jon ka një qasje që vendimet e gjykatës kushtetuese janë njësoj si ligjet dhe thot mund vendoset thot ky ligj nuk më pëlqen dhe nuk do ta zbatoj. Raste të tilla fatkeqësisht hasin për ditë, ne që jemi avokat i hasin për ditë raste ku institucionet thonë ok, kështu është ligji, por ne nuk duam dhe vetë qytetarët ata që na dëgjojnë kanë hasur sa e sa herë raste të tilla. Dhe kjo është një qasje që është deri në nivelet më të larta të shtetit tonë. Nuk duan ta zbatojnë, nuk duan ta zbatojnë. Çfarë do t'i bëjmë ne si qytetar? Nuk kemi gjë në dorë. Ju falenderoj shumë zoti Mustafa që ishit në studion e 2 CNN. Faleminderit. Faleminderit juve. Zëvendës kryeministre, një herë është ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku inspekton punimet për rikualifikimin e bulevardit kryesor në qytetin e Peshkopisë. Po, ka mundësi të punojnë në dimër, sepse ashtu siç thash, pjesa më e madhe e punimeve këtu është shtrimi, shtresat. Shtresat e pllakat e burit punohet në dimër dhe mund të shtrohen, nuk është se ka ndonjë problem. Gjithashtu, lëmë për theksuar se pjesë e ndërhyrjes është kompleksi janë dhe fasadat. Do trajtohen gjitha fasadat e bulevardit aty ku është nevojshme dhe rehabilitimi i çatijave, të cilat përsëri janë punime që mund të kryhen dhe në kohë dimri, po themi kuptohet, në kushte ekstreme atmosferike nuk diskutohet ti do jetë pushim. Por brenda kësaj periudhe ne mendojmë që mund të arrihet që në sezonin e ardhshëm ne ta kemi mbyllur të si gjithë si prej. Tani duhet të themi diçka dhe unë besoj që këtë e konfirmon edhe kryetari, që ndërhyra që keni bërë në Dobrov, pra kapotimi i të gjithë ndërtesave që kemi në atë pjesë të hyrjes të Shkopisë, përveç faktit që e ka sjell estetikisht në një nivel tjetër, apo jo kryetar, nga ana tjetër ne kemi pasur
të gjitha të zonat kemi pasur një input të vërtet që na ka ardhur nga qytetarët për sa i përket eficiencës energjetike. Pra të gjithë kapotimet që janë bërë dhe qytetarët gjatë vitit kaluar, pra gjatë dimrit kaluar, se këtu vera është disi më e freskët, po gjatë dimrit kaluar kanë arritur që të shpenzojnë më pak në energji elektrike, ata që ngrohen me kondicioner dhe ata që përdorin drut më pak në lëndë djegëse. Dhe ky është fakt i pakontestueshëm. Kështu që nëse do të vazhdojnë ndërhyrja në Peshkopi si një nga vendet tashmë turistike të verilindjes së Shqipërisë, por nga ana tjetër edhe me kushte atmosferike nganjëherë dhe ekstreme, këtu dimri arrin edhe disa temperatura minus që me të vërtetë ndihen. Unë kam kaluar kohë një tre dimre këtu apo jo. Kryetar, kështu që e di nga eksperjenca ime, ndaj nëse do të vazhdoj paketa e programeve të kapotimeve të gjitha ndërtesave do të ishte për thënë të drejtën një ndihmë shumë e madhe, jo vetëm për ndryshimin estetik të Peshkopisë, por edhe një ndihmë për familjarët dhe komunitetin. Mbledhjen e Këshillit Drejtues të FSHS apo miratuat paketat e reja të investimeve, ku një prej këtyre paketave investimi është dhe vazhdimi i projektit të fasadave, sepse ashtu siç thash ka qenë shumë i suksesshëm si projekt. Dhe nuk diskutohet që pjesë e ndërhyrjeve në bashkitë e qytetit do të jetë përsëri dhe qyteti i libër si ky projekt të vazhdon. Dhe fasadat e bulevardit që janë pjesë e kësaj kontrate janë të trajtuara me sistem kapot, pra të gjitha fasadat që bëhen tashmë janë me sistem kapot, që japin atë impakt që ju e thatë dhe që është real. I dashur Blendi, Dimbras që sharë është një kantier i madh. Ne kemi në procesin këto momente për dorëzuar deri në fund të vitit me shpresë, sigurisht sepse aty ka qenë gjithmonë sfiduese situata, tunelin e Murizit, i cili do shkurtoj akoma më shumë rrugën për ta arritur në destinacionin final që është Peshkopia Dibra në tërsi. Nga ana tjetër do kesh parë tek vija e rrugës edhe ecurinë e punimeve që kemi në lotin Maqellar Peshkopi, që është një nga problemet më të mëdha që kemi pasur për të zgjidhur, por tashmë kemi dhënë zgjidhje dhe unë shpresoj që para pranverës të vitit 2025, domethënë diku nga marsi, ne do të jemi në gjendje që ta dorëzojmë përfundimisht edhe pjesën e fundit të rrugës së Arbrit, që së bashku me tunelin përfundojmë një nga veprat më komplekse infrastrukturore që kemi pasur. Nga ana tjetër, kudo punohet në të katëra bashkitë, në Bulqis, në Klos, Peshkopi dhe sigurisht në Mat. Nga ana tjetër, duhet thënë që dhe vetë kryetarët e bashkive kanë ndërmarrë një sër iniciativash dhe projekte që kanë të bëjnë me rekonstruksionet të thella, të shkollave, të kopshëve, spitaleve, por nga ana tjetër edhe një sër rrugve të cilat sot janë rrugë turistike. Mund të përmendë kryetari shumë rrugë të cilat nuk ekzistonin para 2 vjetësh, që sot janë atje dhe janë shumë të frekuentuar jo vetëm nga vizitorët shqiptar, por edhe nga vizitorët e huaj, që unë këtë veri kam parë me kampera, me motorra dhe shumë mjete të tjera duke lëvizur në rrugët e Dibrës. Kështu që këtu puna glon, rezultatet janë të prekshme dhe të dukshme, dhe ndërkohë kemi edhe një lajm të mirë për sa i përket konviktit apo jo. Po, shkollës profesionale që lidhet direkt me detyrën e ministrit. Projekti përbashkët me ministrin që është iniciuar nga ministria, ku pjesë e paketës së ndryshues në konviktet e shkollave profesionale është dhe konvikti i shkollës profesionale Dibër, ku jemi duke përmbyllur procedurat e prokurimit dhe shumë shpejt do të ke filloj puna për të rikonstruuar komplet si konvikt duke kthyer në kushte standarde optimale. Shkëlqyer, kështu që mua nuk më mbetet tjetër, vetëm se t'ju them që do vi shpesh të vizitoj për shkak të kantiereve, por nga ana tjetër ju gjithë bashku këtu keni punë të tjera për të hapur edhe për të çuar përpara. Dibranës janë shumë mirënjohës ndaj punëve që ne bëjmë, janë gjithmonë pjesë. Rallë herë ka komunitetet e cila do të pengonin zhvillimin, nuk më ka ndodhur ndo njëherë, sa do që mund t'jem pregur edhe disa për pronave tyre, për shka këta pjesë një gjurme, apo usilësat, apo gjithë shka tjetër që ne ndërtojmë, kështu që këtu ka një frymë pozitive dhe një frym ku gjithë së bashku duan të zhvillojnë Dibrën, duan të zhvillojnë Matin dhe duan të shohin qarku në një nivel tjetër ashtu si që meriton dhe si që të regon dhe numri i vizitorve që Dibrës i shtohet bit pas viti. Pun të mbarë gjithve dhe shqipen së shpejti. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jemi sërish së bashku, do të përqëndrohemi tek aktualiteti politik, do të vijojmë të flasim për çështjen e mandatit të deputetes socialiste ish-ministres Olta Gjashka, meqense është kthyer në kryefjalë të diskursit politik në kuvendin e Shqipërisë. Debatet dhe diskutimet vazhdojnë. Me mua në studio për të folur për shumë çka, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për strategjinë e Partisë Socialiste për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, është deputetja e Partisë Socialiste në kryetare e parlamentit zonja Ermonela Felaj. Mirëseri zonja Felaj. Kënaqësi jeni tani jam vetëm deputete e Partisë Socialiste. Ndjes me këto ndryshimet me sa duket. Okej. Më ka mbetur kjo nën kryetare e parlamentit. Gjithsesi, së bashku mund zhvillojmë një bisedë, jeni ndër deputetet që keni luftuar dhe ndër më të zëshme në Partinë Socialiste, qoftë në kuvend, si nën kryetare parlamentit, apo edhe në debate televizive. Faleminderit për konsideratën. Zonja Felaj, fillimisht për sa i përket mandatit të zonjës Gjaçka, një çështje e cila është në kuvendin e parlamentit, në parlament që prej qershorit të vitit 2022, në Mosgaboj, atëre kur një grup deputetësh kërkuan shqyrtimin e kësaj çështje të mandatit të zonjës Gjaçka në gjykatën kushtetuese. E në fakt, ju, e kam fjalën Partia Socialiste, për herë të tretë ka votuar kundër dërgimit, le themi, të kësaj çështje, shqyrtimin e mandatit të zonjës Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Pse nuk po zbatoni vendimin e atij që konsiderohet si organi më i lartë i drejtësisë, që është gjykata kushtetuese? Apo injoroni ju gjykatën kushtetuese? Faleminderit edhe njëherë për pyetjen edhe për interesimin tuaj. Unë besoj që ka çaluar diçka ndoshta në komunikim që ne nuk kemi kuptuar drejt në qëndrimin tonë ndaj çështjes së njohur të ashtu quajtur si çështja e deputetes Gjaçka. Në fakt, dy qëndrimet e fundit të shprehura me votë të kuvendin e Shqipërisë, e kam fjalën edhe për votimin e tentës së shkuar në kuvendin e Shqipërisë, i referon një diskutimi që ne kemi mbajtur shumë gjatë në fakt në këshillin e listacionit. Unë kam pasur rastin që të drejtoj këshillin e listacionit në kohën që janë trajtuar vendimet e gjykatës kushtetuese lidhur me mandatin e koleges Gjaçka. Dhe diskutimi që ne kemi pasur në këshillin e listacionit ka qenë një diskutim tërësisht profesional, i lidhur ngushtësisht me kushtetutën, sepse tek e fundit ajo është një çështje kushtetuese. Edhe duhet që të kuptonim drejt, jo vetëm atë çfarë ligjvënësi ka dashur të thotë në kushtetutë, por ne kemi kërkuar të kuptojmë drejt edhe çfarë gjyqtarët kanë dashur të thonë në vendimet e tyre për çështjen Gjaçka. Sipas linjës 131 të kushtetutës, pakica e cila e vënë në lëvizje automatikisht gjykatën kushtetuese është 1/5. Pra, grupi prej 1/5 të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë mund të drejtohen për çdo çështje gjykatë, për çështjet përcakton neni në fjalë gjykatës kushtetuese. Ndërkohë që pakica 1/10, që është një pakicë më e vogël se sa 1/5, nuk ka le të themi të njëjtën tagër si 1/5 për të ose të njëjtën fuqi kushtetuese siç kushtetuta e ka njohur kësaj pakice. Dhe ka një lloj konfuzioni në fakt, më duhet ta them këtë se ne kjo ka qenë arsye pse në këshillin e stacionit në aso kohë patëm thirrur edhe një ekspert të mirënjohur të së drejtës kushtetuese si profesor Krenar Loloçin. Opozita për te asaj që e dëgjoj të mbaj si qëndrime publike, të ke fundit ka qënë dakord dhe e legjitimoj pyetjen e këti eksperti, sepse opozita pranoj që ti drejton të pyetje, edhe janë një tërsi pyetjesh, të cilat në atë ko janë bërë dhe publike, edhe janë dhe në dokumenta parlamentarë që janë të apur dhe mund të aksesohen lirisht nga kushdo. Dhe një nga konstatimet e ekspertit, i cili mori në analizë dhe të themi pyetjet tona në raport me vendimet e gjykatës kushtetuese për çështjen Gjaçka, ishte që konstatimi që gjykata kushtetuese me drejt ka funksion, ka rol kushtetues për të garantuar zbatimin e kushtetuesës dhe natyrisht për të na siguruar për pajtueshmërinë e çdo akti të pushtetit publik me kushtetutën. Po në rastin konkret kishte një lloj tejkalimi sepse gjykata kushtetuese ka tentuar që t'i japë të njëjtën fuqi të vënies në lëvizje të saj edhe pakicës prej 1/10 duke barazuar atë me 1/5. Dhe gjykata kushtetuese në fakt nuk mund të bëjë norma, ajo interpreton normat që bën organi ligjvënës. Kjo është detyra e gjykatës kushtetuese dhe kjo ka qenë ajo le të themi debati
tërsisht kushtetues juridik që ne kemi zhvilluar në Këshillin e Stacionit, që kemi dashur të përcjellim dhe në sallën e kuvendit përmes votimit, pra ka qenë një votim për siguruar që ato që janë të drejta, tagrat të organit ligjvënës të mund të mos sonohen. Për këtë arsye, edhe më herët ne patëm njoftuar që kam parasysh në muajin qershor në Mosgaboj, patëm njoftuar që t'i drejtonim një letër Komisionit të Venecias, që është një instrument në fakt i Bashkimit Evropian dhe është një autoritet sa i takon njohës të drejtës. Një organ këshillimor. Po, patjetër është organ këshillimor, po autoriteti që ka në fush është shumë i çmuar, është tërësisht profesional, kështu që ne na intereson që ta zgjidhim deri në fund të debat kushtetues, i cili mori zanafillën e patit të tillë. Pra nga diskutimi dhe nga përpjekja për të kuptuar çfarë kanë dashur të thonë gjyqtarët kushtetues, ne kuptuam që ka një qëndrim aty brenda për të barazuar të dyja këto pakica. Ky është në thelb, nuk ka të bëjë në fakt me çështjen ngushtësisht vota në shumicë që u shpreh tentën e kaluar gjatë votimit në seancën plenare. Pikërisht kjo që ju sapo that, pra një pesta apo një dhjeta e deputetëve, të paktën në shpjegimin që ka dhënë dhe zoti Peleshi, nuk është përmendur. Pra aty është thënë fjala paqartësi, ne kemi një lloj paqartësie dhe duket sikur problemi i Partisë Socialiste është gjetkë. Jo pikërisht kjo që ju sapo that. Paqartësia dhe për këtë ne drejtohemi në fakt u shndron edhe për faktin sepse gjykata kushtetuese ka pasur mundësi në fakt që ta trajtonte çështjen Xhaska, edhe kur është vënë në lëvizje nga 1/10 dhe kur është vënë në lëvizje nga 1/5 e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe qëndrimi që ka ruajtur në fakt është i tillë që nuk t'i jep shumë mundësi të kuptosh për te paqartësisë që ne besojmë që ka në interpretimin e dy normave kushtetuese, për të cilën unë besoj që na kanë mbështetur edhe eksperti kushtetues në përgjigjet e pyetjeve që ai u dha të dyja palëve. Pra, po, kur e vendos gjykata kushtetuese, dërgojni mandatin këtu për ta thënë më thjesht edhe për qytetarët që na ndjekin, për ta shpjeguar sepse të mos e diskutojmë shumë në anën teknike. Po. Ju pse nuk e zbatoni kur e thot ajo që është gjykata kushtetuese organi më i lartë, sepse në këtë mënyrë ju po vini në diskutim fuqinë e saj. Shikoni, në rastin e konfliktit përse duhet pyetur komisioni vetë? Do ta them edhe këtë përgjigje do ndojmë ti pak e thjeshtë, megjithëse duke qenë kaq teknike kuptoni që është organ kushtimor dhe jo detyrues. Disi e vështirë ta shprehur me terma të thjeshtë. Po, duket sikur qëndron mbi gjykatën tonë kushtetuese, prandaj. Jo, nuk ka qenë as pak kjo qasja, ju thash edhe ju siguroj me përgjegjësi që qasja ka qenë tek profesionale, por ndoshta këtu dhe realisht u qëndron edhe vështirësia e të kuptuarit drejt të sjelljes që ka ruajtur parlamenti. Është shumë rëndësishme që edhe Kuvendi i Shqipërisë, parlamenti si organi ligjvënës së vend të mund të ruaj tagrat e tij. Ato nuk mund të zhbëhen, edhe nuk mund të merren nga asnjë organ tjetër, të cilit nuk i është dhënë tagri të bërit ligj, i të bërit ligj kushtetues. Pra gjykatës kushtetuese nga kushtetuta i është dhënë fuqia të interpretuarit, është garanti kushtetutës gjykata kushtetuese. Por në momentin që ne vihemi përballë një dileme të tillë konstitucionale, besoj që rruga më e drejtë është të kujdesemi që të marrim mendimin më të çmuar në fush, mendimin më të mirë në fush përpara se sa të bëjmë një veprim. Dhe gjithçka më i çmuar se gjykatës kushtetuese, i atyre gjyqtarëve, nuk është autoriteti është vetëm për gjykatë, nuk është autoriteti është që mund të këshilloj parlamentet, edhe vetë gjykatat kushtetuese të vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian i drejtohen Komisionit Venecias për të marrë një opinion, një mendim miqësor nga ana e tyre. Kështu që ai është një instrument që është në dispozicion të gjithëve, le të themi, për ato raste që natyrisht hyn në të drejtën e vet. Pse nuk keni votuar 3 herë kundër? Pse nuk keni drejtuar që herën e parë, le të themi? Sepse qartësisht në mendojmë që në çështjet e konfliktit të interesit në përgjithësi dhe pa u ndalur te një çështje kuvendi jo automatikisht shkon në gjykatën kushtetuese për shkak se ka një kërkesë nga 1/10 e deputetëve. Sepse kuvendi, sipas kushtetutës, ka të drejtë që ta shqyrtojë në pamje të parë. Po. Të verifikoj ato që ne i konsiderojmë kushtet formale juridike. Dhe ne këtë gjë e kemi kryer, dhe pikërisht e kemi kryer, sepse mendojmë që na ka takuar ta bënim këtë gjë. Momenti që është ballafaquar në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese ka mbajtur një qëndrim tjetër.
për këtë nen. Gjë e cila e krahasuar edhe me vendimet më parshme, sepse nuk është kjo e vetmja çështje e konfliktit interesi. Ka pasur edhe koleg të tjerë deputet, kështu që ne kemi marrë në analizë edhe vendime të tjera që janë dhënë nga gjykata kushtetuese për çështjen e konfliktit të interesit. Po, ju i keni zbatuar. Gjëja e cila na shqetëson është kjo, a do duhet të trajtohet njësoj, sepse kjo kërkon ndryshim në kushtetutë. Fuqia, 1.5 dhe 1.10 kanë të njëjtën fuqi të vënies në lëvizje të gjykatës kushtetuese? Kjo është pyetja kryesore dhe thelbi për cilën i vënë. Pra, 1.5 ju thash, e vënë në lëvizje automatikisht pa kaluar fare nga parlamenti. Dhe nëse gjykata, ndërsa 1.10 që është më vogël se sa 1.5, nuk mund të legjitimohet si e njëjtë. Të paktën ligjvënësi nuk ka pasur parasysh këtë kur ka ndërtuar këto dy nenese. Nëse do i kishte, do ta shprehte drejt për së drejti dhe thjesht. Dhe nëse Komisioni i Venecës thotë që ju jeni gabim, atëherë çfarë do ta dërgoni gjykatën kushtetuese? Më fal, ne nuk i drejtohemi Komisionit të Venecës për të mos dëgjuar opinionin dhe qëndrimin që do të kenë ata. Jemi shumë të interesuar që ta kemi të qëndrim dhe unë i thash, është shumë e rëndësishme që secili organ të ruajë tagrat e vet kushtetuese. Dhe nuk ka asgjë këtu që është bërë në mënyrë të fshehtë apo të panjohur për publikun, sepse e gjitha gatimet në fund kanë ndjekur një rend logjik gjërash. Dhe ne kemi ardhur në këtë përfundim. Që këtë çështje duhet ta dërgoni në gjykatën kushtetuese. Në varësi të asaj që do të shprehet Komisioni Venecës, sigurisht që edhe ne do të mbajmë qëndrimin që na këshillohet. E pra, në këtë rast, le të themi... Në këtë rast, ende nuk e dim se cili do të jetë qëndrimi i Komisionit të Venecës. Unë besoj që të ketë një qëndrim, është shumë e nevojshme, sepse nuk flasim për një... thjesht për çështjen që lidhet me një mandat. Duket sikur lartësoni autoritetin e Komisionit Venecës dhe ninoni apo uni autoritetin e gjykatës. Jo, absolutisht. Ai është një autoritet i njohur në fushë. Unë ju thash Komisionin e Venecës, çfarë do të thotë? Unë thash mund të gjeni, mund të kërkoni dhe të gjeni dhe plot vendimarrje gjykatës kushtetuese edhe tonës, ku gjykata kushtetuese i drejtohet drejt përse drejtë Komisionit të Venecës për të marrë një mendim miqësor nga ana e tyre. Pikërisht për shkak të autoritetit që ata kanë, sepse përbërja e komisionit është e tillë që aty dedikohen njerëz që kanë qenë gjyqtar, kryesisht gjyqtar të gjykatave të larta në vendet e tyre që janë vendet e Bashkimit Evropian, kështu që bëhet fjalë për një trup me një reputacion shumë të respektueshëm në fushë dhe kjo është arsyeja pse ne jemi drejtuar kësaj trupe. Kreu i grupit parlamentar demokrat zoti Bardhi ka thënë se ju keni minuar bashkëtesën dhe a mund të rrezikoj kjo nxitjen e tensioneve në kuvend zonja Felaj, rikthimi të razirave, kujtojmë muajt e kaluar? Sot në kuvend, për fat është diskutuar lidhur me një vendim tjetër të gjykatës kushtetuese, që është vendimi numër 1 i vitit 2024, i cili bën fjalë për ligjin që lidhet me trajtimin e studentëve të mjekësisë. Po e them kështu në mënyrë të përmbledhur titullin e ligjit. Dhe në vendimin e saj, gjykata kushtetuese e ka gjetur të drejtë në fakt qëllimin e propozuesit, qeveria, pastaj është mbështetur edhe nga shumica në parlament, që për siguruar mbulim më të mirë të popullatës me mjek, të vendoste detyrimin në një afat të saktuar të gjithë studentëve që mbarojnë studimet në institucionet shtetërore për të dhënë shërbim në periudhën 5 vjet. Kjo ka qenë fort të debatuar, por nuk ka qenë debatuar për të zvogëluar afatin. Ka qenë të debatuar për ta hequr fare afatin dhe për të mos pasur një detyrim të tillë. Dhe ky pretendim i një grupi të studentëve mjekësisë, edhe një pjesë e deputetëve të opozitës i paraqit gjykatës kushtetuese. Dhe në fakt gjykata kushtetuese e gjen kushtetues qëllimin, pra qëllimi është i mirë, të drejtat që konsiderohen të drejta themelore, si për shembull e drejta e lëvizjes lirë, e drejta për arsim, e drejta për punësim, nuk janë të drejta si çdo drejtë tjetër të pakufizueshme, ato kufizohen dhe kufizimet duhet paraprihen nga një interes publik, dhe në këtë rast unë interesin sapo ata tash kush është, mbulimi me mjek i popullatës shqiptare, e cila rezulton realisht të pambuluar, po marrim skajet më të largëta të Shqipërisë, po marrim territore rurale, ku në fakt ne nuk e kemi mbulimin me mjek, për shkak të mungesave që ka në sistem. Dhe afatin dhe detyrimi thot kushtetuta duhet të jetë proporcional me nevojën. Afatin e 5 vjet gjykata nuk e ka gjetur proporcional me këtë nevojën. Por ama nuk ka thënë që nuk duhet të ketë një detyrim. Por ka thënë po, por ky detyrim duhet të shkojë maksimalisht deri në 3 vjet. Tani sot që grupi parlamentar i PD-s në të gjitha mbledhjet që kanë zhvilluar komisionet parlamentare që kanë, po themi, të drejtën detyrimin për të marrë me ligjin e propozuar mbas të vendimit gjykatës kushtetuese,
kanë thënë që ne nuk kemi dakord për asnjë afat. A nuk është ky një qëndrim kundër vendimit të gjykatës kushtetuese? Se ne kemi qenë shumë të hapur. Për, pra, a i vendimi gjykatës kushtetuese, ashtu si që shikoni ju sot, ose kush do tjetër, edhe mund të realizohet, ashtu si që mendoni. Por, ama, unë ju thash, ne kemi këtë dileme që është rëndësishme për organin në fund të ditës, nuk është rëndësishme për Partinë Socialiste, është rëndësishme për kuvendin e Shqipërisë. Sepse tu nuk po diskutojmë. Është rëndësishme për kuvendin e Shqipërisë. Dhe ne jemi ne po diskutojmë qendrimin e Partisë Socialiste. Po ky është qendrim, kjo që sa po ju përshkrova, ky është qendrim që vjen në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ky është qendrim që vjen në kundërshtim të hapur me gjykatën, me vendimin e gjykatës kushtetuese, ky që sa po ju thash, kurse qendrimi ynë është një qendrim i cili kërkon të rezervojë ko për të kuptuar se si duhet zgjidhur ky konflikt kushtetues. Vendimi i gjykatës kushtetuese për çështjen e zonjës Gjaxhka është që duhet të shqyrtohet pavonesa në gjykatën kushtetuese dhe deputetët janë të detyruar ta dërgojnë atë sa më shpejt. Edhe ky është vendimi i gjykatës kushtetuese. Patjetër, për çështjen e mandatit të ish ministrit të jashtëm. Që të mos i vendosim një por çdo gjëje, por Unë nuk mendoj në fakt që dhe nuk mendon as gjykata kushtetuese. Literalisht, por nuk mendon as gjykata kushtetuese, kështu që vetëm leximi i dispozitivit mjafton për të kuptuar vendimin. Vendimet i lexohet në tërsi dhe ne vendimet i kemi lexuar në tërsi. Dhe pikërisht këtu kemi dalluar këtë qëndrim të paqartë të gjykatës kushtetuese në raport me kushtetutën dhe në raport me kuvendin e cila na ka çuar mbas konsultimit dhe me një ekspert kushtetues në përfundimin që ne kemi nevojë për ta sqaruar deri në fund këtë konflikt që nuk ka të bëjë në vetvete me mandatin e Gjaxhkës, por ka të bëjë me tagrat kushtetuese të kuvendit. A është kjo një mbrojtje politike për deputeten Olta Gjaxhka? A kanë përfunduar, le të themi, të gjitha argumentat juridik dhe ju thjesht po i bëni një mbrojtje politike? Që në momentin që gjykata kushtetuese e pati të vënë në lëvizje, unë ju thash, edhe nga 1/10 dhe nga 1/5 dhe e pushoi çështjen. Pra nuk i hyri shqyrtimit, le të themi, në themel për dënjë përgjigje nëse ka se jo konflikt interesi në vetvete kjo çështje ka rënë. Çështja që ushtroi para nesh ishte kjo që unë sapo ju shpjegova pak më parë. Kjo ka qenë e rëndësishme për ne, po unë e mirë kuptoj, domethënë vështirësinë të komunikuarit në publik të kësaj çështje dhe të kuptuarit drejt të saj. E pranoni që kjo është një përplasje mirëfillt mes parlamentit dhe gjykatës kushtetuese? Po unë nuk do ta perifrazoja në këtë mënyrë që është një përplasje, sepse nuk është që ka një kokëforsi të njërit organ ndaj organit tjetër. Gjërat janë të shkruara, mendimet janë të ndryshme, është me mira që të sigurohemi edhe në këtë drejtim që ne gjykuam si më të përshtatshëm për ato që duhet bëjmë. Zonja Felaj, flasim pak tani, sikurse unë anonçova pak më herët, edhe për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Asambleja e Partisë Socialiste e mbajtur të diellën e kaluar ka përcaktuar dhe drejtuesit politik, motorët janë ndezur, tashmë puna ka nisur dhe në terren për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ajo çfarë ra në sy, edhe nga ajo se çfarë kumtoi zoti Rama në atë fjalim të gjatë që ka mbajtur në asamble, ishte që deputetët e vjetër, përfshirë këtu dhe kryeministrin, do të jenë në atë që cilësohet si lista e hapur, ndërsa të tjerë kandidatë që mund të dalin nga platforma deputetit që duam, tek lista e mbyllur. Ju si një deputete relativisht me një kohë të gjatë në Partinë Socialiste, duke mbajtur aty dhe poste, pjesë e komisioneve të komisionit të ligjeve, nën kryetare parlamentit, a ju vjen keq që do të jeni në listën e hapur? Duke luftuar për të marrë edhe një votë, se vetëm një votë mund të bëjë diferencën aty, zonja Felaj. Të përgjigjem me një batut në fillim, nuk... Si të doni jetë një pyetje, përgjigja është... Që dikush që është i ndërgjegjshëm për atë që ka bërë edhe për atë që prek, por i me zemër në dorë. Tek e fundit, në një farë mënyrë e zgjedhjet, unë kam që prej viti 2009, në fakt që jam bërë pjesë e politikës aktive, kanë qënë një përbalje e hapur. Unë të pak të eksperiencë mund të ndaj me ju, edhe zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e vitit 2021, ku unë personalisht kandidova në Tiranë, në një zonë ku nuk është e kisha punuar me herë dhe nuk isha rekorde, le themi, të punës mirëfill të deputetit në teritor. Pra në vetvete ishte një sfidë, por ja dola, edhe besoj që më e rëndësishme se sa të kujdesemi për çfarë emër do lëm deri në fund,
është të kujdesemi çfarë kemi në një moment të dhënë, çfarë emri gëzojmë në një moment të dhënë tek njerëzit, kështu që nuk do të shikoja nuk do të shikoja ndonjë arsye për të pasur frikë nga çdo lloj ballafashimi në territor. Por si e shihni ju këtë lëvizje që ka bërë kryetari i Partisë Socialiste, kryetari juaj? Po nuk është ndonjë lëvizje surprizë në kuptimin e gjës, sepse ju e keni parasysh momentin që u bë konsensusi për reformën zgjedhore, gjatë të seancave të fundit të muajit korrik. Shpeshherë ne u akuzuam në fakt që kërkojmë që të sigurojmë një listë deputetësh e të tjera e tjera me radhë, duke siguruar trashëgiminë politike të këtij apo atij. Unë besoj që kjo është një lloj sfide në fakt edhe për kundërshtarin. Për të thënë që po, ne këtu jemi edhe nuk ka asnjë arsye që të rishemi nga një formulë që përdor sistemi në një moment të caktuar. A mund të lexohet kjo ndryshe zonja Felaj se kryetari po kërkon në thonjza të shtrojnë në punë ata të cilët mendonin se e kishin të sigurt mandatin, por që duhet punojnë, duhet impenjojnë, duhet angazhojnë në shumë terren. Shikoni, edhe ky arsye tim mund të vlerë as pas rasti, por unë besoj që një arsye kryesore është që Partia Socialiste ose duke që një parti e madhe, një parti e cila lufton për një mandat tjetër, bën disa mandate tani që ne jemi në pushtet. Sigurisht që kjo tre po kërkon mandatin e katërt. Kjo nuk është një gjë kaq e thjeshtë, natyrisht kërkon një rinovim të forca. Mendoni pak që ju thatë që keni ndezur motor, ne nuk është se kemi ndezur motor tani, sepse gjithë vitin e kaluar jemi marrë me riorganizim në terren. Tani kur bën riorganizim në terren, në bazë, kjo duhet të vejë edhe në pjesën lartë, dhe duhet të reflektohet edhe në pjesën lartë. Logjikisht. Ma do mendja që çdo antar i thjeshtë i Partisë Socialiste apo çdo simpatizant që na dëgjon, natyrshëm do ta mendonte që e gjithë kjo le të themi rienergjizim duhet të përfshijë edhe pjesën drejtues, atë që konsiderohet pjesa drejtuese e Partisë Socialiste. Unë vetë jam bërë, ju thash, pjesë e politikës aktive në vitin 2009 dhe aso kohë grupi parlamentar i Partisë Socialiste ndroi gati 40% të antarëve të re. Kështu që u futëm si një pjesë e re, kështu që nuk kam ndonjë arsye që ta shoh me paragjykim këtë pjesë, se do ishte ironike, edhe hipokrite nga ana ime, sepse unë vetë jam produkt e një rinovimi brenda radhës Partisë Socialiste, kështu që e mira është që mundësia të jepet edhe brezave të rinë. Nuk mund ta mohojmë që okay, brezat në të vjetër, çdo brez i vjetër ka përvojën, ka eksperiencën. Pikërisht, është i provuar, i stërprovuar e gjitha me radhë, por ama brez i ri vjen edhe me një avantazh tjetër, që është avantazhi të rres në vetvete, që ti nuk ata sillin të rend, por nuk mund ta mohosh. E rëndësishme është të bëjmë një kombinim, dhe unë besoj që lista edhe formula një pjesë e listës së mbyllur, një tretë e listës së mbyllur dhe pjesa tjetër e hapur, e lejon këtë harmonizimin sipas nevojave, kështu që besoj që kjo do ndodhë. Se kjo varet edhe nga qarku, e thëna që është marrë si një e thënë e prerë me pikë. Kjo varet edhe nga qarku, nuk u tha e prerë me pikë sepse u la e hapur edhe për duke e parë edhe në raport me detyra specifike që do kenë deputetët. Edhe natyrshëm sepse sistemin edhe hartimin e listave do duhet ta bësh në mënyrë të tillë që të mund të maksimizosh fitoren. Ju keni parasysh, po, në zgjedhjet 2021-shit gjithë drejtuesit politik Partisë Socialiste u lanë në fund të listës, u renditën në fund të listës. Dhe ideja ishte që ata të mund të energjizonin të gjithë pjesën e partisës për të përfituar sa më shumë vota. Dhe e vërteta kjo është, ne kemi marrë më shumë vota në zgjedhjet e vitit 2020. Kjo është një propozim i kryetarit dhe ne këtë dokumentojmë, paktën deri më tani. Ju thatë, është shumë mirë që të ketë një harmonizim mes rres dhe të vjetrës. Duhet, pa tjetër, duhet gjithmonë. Por, e vjetra, ju ndër ata që keni gati 15 vite në Partinë Socialiste, nuk do të harruar që keni kontributin aty. Prej kaq shumë prej 15 vitesh luftoni në thonjza për Partinë Socialiste. Por tani, a ndjeni të rrezikuar me këtë formulë? Dhe ku thashmë kë vjen keq, sigurisht se një kandidat pa një kontribut të qëndrueshëm në Partinë Socialiste zë atë vendin e sigurt. Tani thell, kjo krijon edhe një lloj inati, pakënaqësie për forcën politike ku ti ke kaq vite që aspiron që le të themi është pjesë e jetës personale me atë profesionale. Kështu. Tani unë nuk e di sa e rëndësishme është kjo përgjigje ime për publikun, po sidoqoftë, unë kur ju bashkova politikës nuk ju bashkova nga një detyrim i saktuar, ose nuk është u detyrova për ta bërë. Kjo ishte një zgjedhje ime
e qartë që backgroundi im deri në atë pikë do të mund të kontribuonte përkarshi një forcë politike që le të them me cilën edhe fëmijë e kam identifikuar veten në një farë mënyrë, pra e kam identifikuar veten me të majtën. Kështu që në gjithë këto vite unë besoj që backgroundin me cilin erda e kam pasuruar, edhe këtë mund ta përdor kudo dhe ngjash shumë ju ka ndodhur. Besoj dhe shumë kolegëve që unë i çmoj, i respektoj dhe i vlerësoj jashtëzakonisht. Thash e reja natyrisht që duhet, momenti që ne garojmë e kërkon detyrimisht përfshirjen e të rres dhe rienergjizimin e gjës, sikundër domosdoshmërisht kërkon dhe harmonizimin e forcave. Rast pas rasti kjo pastaj duhet parë me terrenin dhe me rezultatet, sepse nuk kemi të njëjtën hart, le të themi, nuk kemi të njëjtin konfiguracion, të njëjtin fotografi në çdo zonë që vemi. Për shembull, ka territore ku ne luftojmë për të marrë pak më shumë se sa një mandat, por do duhet që ato i bie që ai mandat jeti vetëm që të jetë në listën e mbyllur, po duhet luftojmë. Pra, duhet ta mendojmë mirë që ja vlen ta vëmë, do të jemi të sigurt, nëse arrim më shumë, se nëse s'arrim më shumë, atëherë atë personin që e kemi më kontributivin atje, unë mendoj që duhet ta fusim në listën e mbyllur. Megjithatë, këto do jenë besoj debate që në vijim do zhvillohen edhe në kryesinë e Partisë Socialiste, natyrshëm, sepse artimi i listave nuk është një moment kaq formal, domethënë, dhe kaq i thjeshtë sa për të lexuar disa emra. Dhe ka ende shumë kohë deri atë. Kështu që do kemi kohë deri atëherë, por kam një bindje time personale që gjithsesi që ka rekorde pune me njerëzit edhe rekorde respekti dhe integriteti. Nuk ka asnjë arsye ta ndjej veten të trembur, po sepse nuk është fundi i botës, kemi qenë të qartë që në krye të erës, nuk askush nuk është i përjetshëm në të qenit e zgjedhur. Nuk është. Ky është një privilegj, është një mundësi që mbas së pak vetëve u jepet në jetë, nëse ti e respekton këtë lloj privilegji duke e mbushur atë me punë të mira, me gjëra që njerëzit ju kanë shërbyer. Shumë mirë, kjo është do ishte maksimalia dhe besoj kjo ka vlerë më shumë se sa të shënuarit në një bordero si i zgjedhur i kësaj apo asaj partie. Kjo nuk do të pëlqente. Zonja Felak, ju falenderoj shumë që ishit në studion e Radio CNN për zhvilluar këtë bisedë. Edhe unë Bruna, ju falenderoj edhe ditën e mbarë. Gjithashtu. Stuhia Boris ka shkaktuar të paktën 18 viktima në 4 shtete europiane, Poloni, Austri, Rumani dhe Çeki, por numri mund të rritet edhe më shumë në ditët në vazhdim pasi shumë vetë konsiderojnë të humbur. Polonia shpalli gjendjen e arzakonshme prej katastrofave pas përmbytjeve të mëdha që përfshin zonat të shumta të vendit. Kryeministri polak Donald Tusk premtoi ndihmë për zonat e përmbytura 240 milion euro, ndërsa Austria ka caktuar 300 milion euro për zonat e përmbytura, shumë që mund të rritet në rast se do të jetë nevoja. Në pjesë të tjera të zonës së madhe të katastrofës janë ende në uj, mijëra kilometra tokë, rrugët dhe fushat janë përmbytur, bodrumet dhe shtëpit janë zhytur në uj, diga dhe pritat janë shkatruar pjesërisht. Edhe pse në orët e fundit ka pasur një tërheqje të ujrave për shkak të ndalimit të rreshëve, meteorologët kanë parashikuar rikthim të shiut, çka mund të përkeqësojë sërish gjendjen. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen prezantoi emrat e kabinetit të saj të dytë. Polemika ka prodhuar e nominuara për Komisionin e Zgjerimit Marta Kos, që akuzohet nga opozita në vendin e saj Slovenisë se ka patur lidhje me shërbimin sekret komunist i Jugosllavisë. Komisioni i ri Europian po merrjet mes polemikave dhe kundërshtive të forta. Ursula von der Leyen, që do të mbajë rolin e presidentes dhe për 5 vite të tjera, prezantoi emrat e nominuar për kabinetin e saj të dytë, që do të përbëhet nga 6-9 president ekzekutiv dhe 20 komisioner. Zgjerimi që prek drejt për drejt, jo vetëm Shqipërinë, por mbar Ballkanin perëndimor, është dikasteri që ka trazuar disi ujrat në Europë. Marta Kos. Duhet theksuar se qeveria e Slovenisë ka sugjeruar Marta Kos si antare të kolegjit. Procedura e emërimit, e cila përfshin konsultimin e parlamentit kombëtar për një opinion jo detyrues, është në vazhdim. Ajo do të jetë komisionere për zgjerimin, gjithashtu përgjegjëse për fqinjësinë tonë lindore. Ajo do të punojë në mbështetjen e Ukrainës dhe vazhdimin e punës për rindërtimin dhe mbështetjen e vendeve kandidate për t'i përgatitur për antarësim.
Opozita në Sloveni nuk mbështet emrin e zonjës Kos dhe nuk pranon që të zhvilloj një seancë dëgjimore në Komisionin Përkatës Parlamentar. Kjo vjen pasi Ljubljana ndëroi në çastet e fundit kandidatin e saj për të mundësuar Gjermanes von der Leyen që të arrinte kuotën e barazisë gjinore në komision. Kundërshtia e fortë e opozitës ndaj emrit të Marta Kos lidhet edhe me dyshimet se ajo ka qenë bashkëpunëtore e shërbimit sekret komunist të ish Jugosllavisë. Kaja Kalas konfirmohet si shefe e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, ndërsa për herë të parë Brukseli do të ketë edhe një komisioner për mbrojtjen dhe hapësirën. Andrius Kubilius, siç njoftoi presidentja von der Leyen, do të punojë në zhvillimin e ushtrisë europiane dhe kapaciteteve investuese në industrinë e mbrojtjes. Ka përfunduar takimi në Bruxelles midis kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Mediat bëjnë dije se kryenegociatorët e Kosovës dhe të Serbisë Besnik Bislimi dhe Petar Petković nuk kanë zhvilluar takim trepalësh me Miroslav Lajçak. Bislimi u takua dy herë me Lajçakun dhe tha se takimi trepalësh me Petković dështoi pasi Serbia e kushtëzoi agjendën e takimit me kërkesa të papranueshme për Kosovën. Për herë të fundit ata janë takuar në fillim të korrikut, por pa ndonjë rezultat. Bislimi e ka akuzuar palën serbe se dëshiron vetëm zbatim të pjesëshëm të marrëveshjes bazë për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa Petković ka thënë se pala kosovare nuk dëshiron të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Marrëveshja bazë, e cila përfshin dhe obligimin për themelimin e këtij asociacioni, është arritur në shkurt të vitit kaluar, por nuk ka gjetur zbatim. Detajet e reja dalin në dritë nga atentati i dytë kundër Donald Trump, autori që ndroi fshehur pas një shkurreje për 12 orë duke pritur që ish presidenti të luante golf. Autoritetet po hetojnë nëse ka vepruar i vetëm, ndërsa konfirmohet e shkuara kriminale e tij. Qëndroi për rreth 12 orë i fshehur pas një shkurreje. Ryan Ruth po shpresonte që Donald Trump të shkonte në atë zonë për të luajtur golf që më pas ta vriste. Ky është një detaj që ka dalë në hetimin e FBI mbi atentatin e dytë kundër ish presidentit, që duket se do të konfirmoj pistën e improvizimit nga ana një personi të paqëndrueshëm mendërisht. What's your name, Ryan? Ne e shqyrtojmë këtë me shumë seriozitet dhe jemi të përkushtuar për të gjetur përgjigjet e nevojshme. Se çfarë çoi në këtë zhvillim? Ish presidenti ishte në gropën e 5 të fushës së golfit, një zonë ngjitur me rrugët e frekuentuara pranë aeroportit ndërkombëtar Palm Beach, kur një pjesëtar i mbrojtjes së tij vuri re një gryk arme që dilte nga shkurret afër vrimës së 6. Trump, i cili u evakuoi pa dëmtuar, tregoi se kishte dëgjuar ndoshta 4 ose 5 të shtëna në një distancë të afërt. Drejtuesit e FBI, shërbimit sekret dhe agjencive të tjera ligjzbatuese garantojnë se autori do të përballet me drejtësinë. Ryan Wesley Ruth, që u arrestua pa kilometra nga tentativa e tij për arratisje, doli para një gjykate amerikane. Drejtësia i shqiptoi atij dy akuza federale për fshirë posedim të paligjshëm arme, përveç akuzës për atentatin kundër Trump. Autoritetet konfirmojnë se ai ka një historik të gjatë kriminal në Karolinën e Veriut. Në rrjetet sociale është një kritik i zëshëm i ish-presidentit dhe një mbështetës i Ukrainës. Ne po kontrollojmë se çfarë ai ka publikuar dhe çdo kërkim që ka bërë online. CNN shkruan se autori ishte një lloj luftëtari tastiere për shkak të postimeve që publikonte në rrjetet sociale. Kryesisht përdorte Twitter, që tani njihet si X, ku disa ditë përpara se Rusia të niste luftën shkruante: "Jam gati të shkoj në Ukrainë për të luftuar dhe të vdes atje." Në një publikim tjetër i premtonte Zelenskit se mund t'i siguronte me mira civil për t'u bashkuar luftës. Agjentët amerikan aktualisht po analizojnë armën që posedonte, dy kamerat, çantën dhe sendet e tjera që la pas në skenën e ngjarjes. Ajo që mbetet ende pa përcaktuar është nëse Ruth veproi vetëm. Autoritetet konfirmojnë se gjithçka do të zbulohet, nëse ai ka qenë pjesë e ndonjë plani më të madh konspiracioni. Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro ka dënuar atentatin ndaj Donald Trump në një lëvizje të pazakontë. Ai doli në një emision televiziv duke mbajtur në duar një armë amerikane, duke pretenduar se ishte pjesë e një ngarkese të futur në vendin e tij nga CIA për të mbështetur kryengritjen kundër qeverisë. El señor Castañeda
Presidenti i Venezuelës, Nicolas Maduro, ka dënuar atentatin e dytë për vrasjen e Donald Trump. Venezuela dënon plotësisht këto tentativë për vrasjen e ish presidentit Donald Trump. Ju bëj thirrje që të kërkoni një hetim, të cilën ju Donald Trump duhet të udhëhiqni personalisht për të mësuar të vërtetën se kush urdhëroi dhe drejtoi atë, si dhe kush lëviz gjërat në prapasken. Ju meritoni shëndet të mirë dhe jetë të gjatë për të vazhduar projektet tuaja. Presidenti foli edhe për ndalimin e dy shtetasve spanjoll në vend, duke pretenduar se janë të lidhur me shërbimin sekret të Madridit që planifikonin vrasjen e një kryebashkiaku. Në një shfaqje të pazakont, Maduro doli edhe me një armë amerikane në duar në programin e tij javor televiziv, ndërsa tha se snajperi ishte pjesë e një ngarkese të sekuestruar. Ka një optik me rrezet të mesme. Është një pushë sulmi e ndërtuar nga forcat ushtarake të Shteteve të Bashkuara dhe është për përdorim ekskluziv nga forcat ushtarake amerikane. Tregtia dhe shitja e saj janë të ndaluara sepse janë vetëm për përdorim ekskluziv të forcave ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Ne kemi shumë nga këto armë. Këtu mund të shihni kalibrin e armëve të futura nga CIA në Venezuelë për sulme terroriste të kryera nga fashizmi. Sabe el gobierno de Estados Unidos? Përveç dy spanjollëve në Venezuelë janë arrestuar dhe tre shtetas amerikan dhe një çek mbi dyshimin se janë të përfshirë në komplot për të rrëzuar qeverinë e Maduros. Izraeli ka ndryshuar synimet e luftës duke përfshirë në listë edhe kthimin e sigurt të banorëve në veri të vendit. Tel Avivi pretendon se ka vrarë një lider të organizatës së Xhihadit Islamik në Gaza, ndërsa Hamasi thekson se është bërë gati për një betejë të gjatë. Izraeli ka vendosur një synim të ri të luftës, kthimin e qytetarëve për në veri të vendit. Këtë e konfirmon zyra e kryeministrit duke sqaruar se kabineti i luftës e ka vullosur vendimin. Rreth 60.000 njerëz janë evakuuar nga veriu i Izraelit për shkak të sulmeve ditore nga Hezbollahu, nga Libani i fqinj. Luftimet ndërkufitare u përshkallëzuan pas tetorit të vitit të kaluar, kur shpërtheu lufta mes Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës. Moherët, ministri izraelit i mbrojtjes, Yoav Gallant, tha se vetmja mënyrë për kthimin e banorëve në shtëpitë e tyre në veri është përmes veprimeve ushtarake. Komentet e tjerë dhën pas spekulimeve se kryeministri Benjamin Netanyahu dëshiron që ta zvendësojë atë për shkak të dallimeve për luftën në Gaza, por flitet për një marrëveshje të Netanyahut me opozitën për caktimin e një emri të ri për drejtimin e luftës, por mbi 200 sipërmarrës izraelit po i bëjnë presion për të mos ndryshuar ministrin. Sakaj që ushtria izraelite njofton se ka vrarë një komandant të organizatës së Xhihadit Islamik në Han Yunis të enklavës palestineze. Një antar i Hamasit thotë se organizata do të mbetet në pushtet në Gaza edhe pas luftës. Duke folur për New York Times, Khaled Meshal thotë se Izraeli nuk do të arrijë kur synimin për zhdukjen e Hamasit. Për te luftës, organizata e Kombeve të Bashkuara përsërit alarmin për nivele të paimagjinueshme të vuajtjeve në enklavën palestineze. Asgjë nuk e justifikon dëshkimin kolektiv të nxitur nga Izraeli ndaj popullatës civile, denoncon sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Rikthim në stol dhe me njëherë 3 pik. Ilir Daja debutoi me fitore në stolin e Dinamos, brute kryeqytetin poshtën 2-1.
We'll be right back.
We'll be right back.
Thank you.
Spa kërkoi një total prej 42 vitesh burg për 5 personat akuzuar për sigurim kushtesh për vrasjen e ish prokurorit Arjan Doja dhe Aleksandër Lahos, të njohur si Rumi Shiakut. Sipas Spak, i pandehuri Ramazan Raja e të tjerët, pas atentatit të dështuar nga ish prokurorit, kryen kushte për vrasjen e tij dhe të 4 të tjerëve. Për sigurim të kushteve për të vrarë ish prokurorin Arjan Doja dhe Aleksandër Lahon, të njohur si Rumi i Shiakut. Sipas pak të pandehurit prej gushtit 2019, janë angazhuar në mbajtjen në mbikëqyrje të dy shenjestrave, ndjekjen e tyre, por edhe sigurimin e armëve dhe automjeteve për të realizuar vrasjen. Pas dështimit të atentatit të nëntorit 2019 pranë bikalimit të Sukthit, ku mbetën të plagosur prokurori Arjan Doja dhe Aleksandër Laho, por u vra shoferi Andi Maloku, të pandehurit sipas pak kanë vijuar sigurimin e kushteve për vrasjen e tyre, por edhe të Vullnet Muçës, Genci Malokut dhe Arben Mërkurit, të njohur si Maneci. Masa më e rëndë e dënimit, me 11 vite burg, u kërkua për Ramazan Rajën, dënim që për shkak të gjykimit të shkurtuar, shkon në 7 vjet e 4 muaj. Përveç sigurimit të kushteve për të kryer vrasje dhe grupit të strukturuar kriminal, Raja akuzohet edhe për armëmbajtje pa leje, për një armë që u gjet në vetë në momentin e arrestimit, por edhe shkatërrim të pronës me eksploziv. Për Gentin Ndërjakun, SPA kërkoi 9 vite burg, për Bashkim Haxhin 8 vite dhe për Julian Pietrin e Endrit Sinanin nga 7 vjet e 6 muaj. Për të gjithë, SPA kërkoi të aplikohet ulja e 1/3 së masës për shkak të gjyqit të shkurtuar. Për episodin ndaj ish prokurorit, SPA ka të pandehur edhe Plauren Dervishin, i transferuar nga Dubai në Shqipëri një muaj më parë, që po gjykohet i veçuar. Përveç provave të mbledhura në vend ngjarje apo gjatë hetimit, struktura e posaçme ka në dosje qindra komunikime të platformës Sky CC mes të pandehurve. Prokurori Adnan Xholi i tha gjykatës se disa nga aktet e dosjes janë sekrete dhe për to ka vendim për mos publikim, për shkak se i shërbejnë hetimeve të tjera që janë në zhvillim e sipër. Nga banesa ku po vuan arrestin në shtëpia, Marber Maltezi hodhi akuza ndaj SPAK se kanë gënjur në këtë akuzën që kanë marrë të pandehur atë vede kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha. Në një deklarat për mediat, Maltezi pohoj se SPAK ka gënjur në këtë akuzë dhe i cilëson ata si shërbyes të Edi Ramës. Qysh në faqen 3, kanë bërë një shënim koment politik, me të cilin thonë, ja Marber Maltezi shfaqet si një person i pushtetshëm, por në asnjë pjesë të akt akuzës nuk kanë asnjë dokument, asnjë letër të Jamar Bumaltezit në asnjë nga institucionet e shtetit shqiptar deri në 2009 që kanë mbaruar procesi. Interesante është që në asnjë nga faqet e akuzës nuk ka asnjë dëshmi, nuk del asnjë njerëz që thotë që Sali Berisha apo Jamar Bumaltezi ka bërë presion për çfarë do lloj gjëje. Unë jam një në 510.000 shqiptarë të cilve i është kthyer toka e vjedhur pa drejtësisht nga shteti komunist shqiptar. Më shkthyer më pak se 1%, vetëm 410 metra. Por unë jam i burgosur politik sepse kshu ka urdhëruar Edi Rama dhe falangat e Sorosit në drejtësi. Pse gënjeu SPAK-u pra? Pse tha SPAK-u që janë bërë shpejt, kur procesi i kthimit pronës ka marrë 12 vjet, ndërsa privatizimi për mbi 4 vjet. Çfarë halli i madh i shtyu këto prokuror shërbyes të Edi Ramës të gënjejnë?
Spa ka nisur një hetim për dekonspirim të operacionit e ekzekutimit të masave të sigurisë për dosjen Çopja. Në filtr po kalojnë agjentë të policisë Elbasanit dhe të bërës kombëtare të hetimit, të cilët kanë qenë në terren për të kryer arrestimet. Burimet bëjnë të ditur se për llogaritë e hetimit janë sekuestruar disa aparate telefonike të punojësve të policisë, mes të cilëve edhe të drejtorit të drejturisë vendore të policisë Elbasanit, drejtues Ilir Prodës, por nuk ka të dhëna konkrete nëse SPA ka zbuluar dekonspiruesin që dyshohet se ka njoftuar personat e dyshuar për aktivitetet kriminale dhe që i kanë shpëtuar arrestimeve disa javë më parë. Prokuroria e posaçme antikorrupsion kërkon më shumë se 761 milion lekë shtesë nga arka e shtetit. Kjo për mobilimin e zyrave të godinës së re, blerjen e pajisjeve elektronike dhe vendosjen e paneleve diellore në tarancën e ndërtesës. Në shkresë drejtuar Ministrisë së Financave, SPAK argumenton se një pjesë e parave nevojiten për vënien në funksion të plotë të byrosë kombëtare të hetimit. Për mobilimin e zyrave të godinës së re, blerjen e pajisjeve elektronike dhe vendosjen e paneleve diellore në tarracën e ndërtesës, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion kërkon më shumë se 761 milion lekë shtesë nga arka e shtetit. Në shkresën drejtuar Ministrisë së Financave, SPAK argumenton se një pjesë e parave nevojiten për vënien në funksion të plot të byrosë kombëtare të hetimit. Kërkesa për fond e shtesë në zërin e shpenzimeve të personelit lidhet me nevojën për 40 punonjës shtesë për BKH-n në pozicionin hetues me kosto 273.3 milion lek, si dhe 205.6 milion lek, janë përllogaritur nga institucioni si diferencë me tavanet buxhetore, referuar strukturës së plotë të pagave. Janë më shumë se 250 milion lek që sipas vlerësimeve të SPAK duhen kryesisht për infrastrukturën digjitale dhe fizike të prokurorisë së posaçme. Kërkesa për fond e shtesë në zërin e shpenzimeve operative lidhet me shërbime mirëmbajtje të sistemeve elektronike, për mallra e shërbime, shpenzime mirëmbajtje godine, shpenzimet e shtuara utilitete. Kërkesa për fond e shtesë në zërin e shpenzimeve kapitale, në vëjten për blerje skanerash dhe ura për kontrollin e objekteve dhe automjeteve. Një zë i konsiderueshëm në kërkesën për fond e shtesë vjen për garantimin e sigurisë kibernetike. Në zbatim të ligjit për sigurinë kibernetike, Akses ka kërkuar parashikimin për shpenzime financiare për kostet për infrastrukturën e sigurisë kibernetike, kosto për implementimin e standardeve, si dhe kosto për rritjen e kapaciteteve. Këtë vit, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion pati në dispozicion mbi 1.8 miliard lek nga buxheti i shtetit, nga rreth 1.2 miliard vitin e shkuar. Çështja Gjaxhka vjen të jetë kryefjale e diskursit politik në kuvendin e Shqipërisë. Edhe në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhe socialistët debatuan për këtë çështje, ku opozita prelemëroi një qëndrim më radikal në kuvendin e Shqipërisë, duke krijuar idenë se kohët e mosbindjes parlamentare mund të rikthehen. Forca e kartonit të socialistëve për çështjen Gjaxhka në seancën plenare mund të rikthejë kaosin në kuvend. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhanë mesazhin e qartë se votimi kundër vendimit të gjykatës kushtetuese ka pamundësuar bashkëtesën ndërmjet majorancës dhe opozitës. Votimin e kishte të orientuar, mos bëni sikur e latë në dorën e deputetëve, e dinim 3 orë para se si do të silleshit, ca abstenime, ca kundër, ishte orientuar grisë vendimeve dhe shkelbimi gjykatës kushtetuese. Po e përsëris, po minoni bashkëtesën me opozitën, opozita ishte drejtuar drejtësisë, ju nuk pyesni për vendimet e saj. Në mbledhje me dyert të mbyllura, socialistët vijuan të qëndronin idesë se zgjidhjen e këtij konflikti do ta jap Komisioni i Venecias, i cili do të këshillojë majorancën nëse vullneti i lirë i deputetëve për të votuar mund të tejkalojë detyrimin e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Natyrisht që kemi zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese duke çuar mandatin në seancë, kemi përmbushur të gjithë detyrimin, ne besojmë se një opinion nga Komisioni Venecias do të na vlejë të gjithëve, sidomos në një situatë konflikti mes dy të drejtave, diskrecionit të deputetëve për të shprehur vullnetin e lirë në seancë dhe detyrimit për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve u miratua kalendari i punimeve të kuvendit, i cili parashikon zhvillimin e 3 seancave plenare, një të dedikuar për zgjedhësit dhe dy për veprimtarinë legjislative.
Rikthehet në kuvend projekt ligji për studentët e mjekësisë, ndryshimet e miratuara nga qeveria ku studentët detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vite pas shkollës, kanë shkaktuar debate ashpra në Komisionin e Ligjeve, ndërsa socialistët deklaruan se ky projekt ligj vjen si detyrim ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese, demokratët ju kujtuan çështjen e deputetes Solta Gjaçka dhe qëndrimin me dy standarde. Një tjetër vendim i gjykatës kushtetuese shkakton debat në kuvend. Kësaj here është ai për studentët e mjekësisë në Universitetin Publik. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, opozita e cilësoi të padrejtë mbajtjen peng të diplomës dhe punën e detyruar edhe deri në 3 vjet të mjekëve të rinj. Por socialistët deklaruan se po zbatojnë vendime detyruese të gjykatës kushtetuese. Ministria e Arsimit sjell një projekt ligj për të ndaluar studentëve të mjekësisë lëvizjen e lirë dhe për t'i detyruar që të rinë 5 vite, ndërkohë që studentët kërkuan të kishin kushte më të mira, paga më të mira dhe nuk ishte ky mekanizmi i duhur që ata të qëndronin në Shqipëri. Gjykata kushtetuese tha, po ti mund të vendosësh afat, por ky afat nuk mund të shkojë më shumë se 3 vjet. Për sa kohë gjykata kushtetuese 11 në ndër 11 nene, vetëm për 2 ka konsiderata, ka vretje që nuk ka përputhje me kushtetutën, do të thotë që pjesa tjetër është në përputhje me kushtetutën. Por ky ishte një moment që opozita e shfrytëzoi për të treguar deputetëve socialistë se po mbajnë qëndrime dy standarde ndaj gjykatës kushtetuese, institucioni që bën interpretimin final të ligjit themeltar të shtetit. Shembulli konkret sipas Enkelejt Alibeajt është rasti mandatit të deputetes Olta Gjaçka për të cilin parlamenti vendosi të mos zbatoj vendimin e kushtetueses, por të kërkoj opinionin e Komisionit të Venecias. Flasës sot për një zbatim të vendimit gjykatës kushtetuese është si të përmendësh litarin në shpinë e të varurit. Për të mos zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për Olta Gjaçkën, për të quar para gjykatës kushtetuese, jo për të dënuar. Jo për ta varur, jo për t'i hequr mandatin, po për ta shqyrtuar gjykata kushtetuese, ju e refuzuat. Unë e vlerësoj veprimin e kryetares kuvendit që e mbështet plotësisht për të kërkuar një opinion Venecia për këto çështje, dhe ky është vendimi dur në fakt dhe tregon maturi politike si dhe vullnet për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Është një tallje dhe fyerje dhe hipokrizi e madhe politike. Nuk mund të votoj një politik të qeverisë së Edi Ramës që rikthen edhe një herë punën e detyruar, sidomos për studentët. Ndërkohë projekt ligji për studentët e mjekësisë, nisë me Ministrisë Arsimit, pritet të kalojë për miratim këtë të njëjtën në parlament. Sipas ndryshimeve të bëra pas vendimit të kushtetueses, studentët e vitit të parë detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vjet natë dhe pas studimeve. Të rinjt e viteve të dyta deri të katërta 2 vjet, ndërsa studentët e viteve të 5-ta dhe të 6-ta detyrohen të punojnë një vit pas shkollës. Socialistët kanë propozuar që këto ndryshime të hyjnë në fuqi vitin e ardhshëm akademik 2025-2026. 10 studio do të paraqesin projektet për ndërtimin e një kompleksi të madh qeveritar dhe zyra të tjera për administratën. Kryeministri Rama u shpreh se është koha që institucionet duhet të jenë të denja dhe me standarde. Institucionet publike paguajnë disa miliona euro në vit qera për të ushtruar aktivitetin e tyre në mjedise që janë largë skenit të denja për ambicien ton të Shqipëris 2030, janë largë skenit të denja për atët që ka meritojnë qytetarët të cilët shërbehen nga këto institucione, janë lartë sionit të denja njësër institucionesh që vazhdojnë ushtrojnë aktivitetin e tyre në godinat cilat nuk kanë absolutisht asnjë lloj vlere të asnjë natyre. Jo vetëm që nuk kanë asnjë vlerë arkitektonike, por paraqesin edhe probleme të vazhdueshme mirëmbajtje si rezultat i të qenit godina të vjetra të trashëguara nga periudha komuniste. Sot, arkitektët janë thirrur të na ofrojnë idet dhe projektet e tyre për të na dhënë mundësinë që të ndërtojmë një kompleks të madh qeveritar
i cili do të akomodoj një numër të konsiderueshëm institucionesh, dhe nga tjetër edhe një tjetër godinë publike, ku do të akomodohen të tjera institucione që janë sot në nevojë të madhe për të pasur një vend të denjë për të gjitha kërkesat e tyre. Ajo që do të ndodhë falë agjensisë në fjalë, pra Korporatës Shqiptare të Investimeve, është që shteti nuk do të dorëzoj më prona ashtu si që ka dorëzuar në të shkuar në tek privatët, por do të futet një rol po aq aktiv si përfaqësues i pronës vetë përmes AIC-s për të nxjerrë nga shfrytëzimi i pronave publike të mira publike dhe natyrisht edhe për të nxjerrë përfitime financiare për vetë shtetin që do të shërbejnë për investime të mëtejshme. Kryeministri Edi Rama në një mbledhje prej 90 minutash me dyert të mbyllura ka dhënë detyrat edhe për kryebashkiakën socialist për zgjedhjet e 2025. Burime për Radio CNN bëjmë dije se fokusi i këtij takimi, ku ishin të pranishëm edhe 15 drejtuesit politik, ka qenë vota e diasporës ku është kërkuar nga të zgjedhurit vendor identifikimi e migrantëve, se në cilat shtete ata jetojnë dhe punojnë. Gjithashtu mësohet se është ngritur edhe struktura në Partinë Socialiste për diasporën, ku një rol të rëndësishëm do të luajë edhe koordinatori në çdo bashki që do të merret me të dhënat e migrantëve. Fushat për regjistrimin e migrantëve, si dhe për të shpjeguar të gjitha çështjet që lidhen me votën e tyre, që nga pagesa e deri tek afatet e dërgimit, këtu kanë qenë udhëzimet nga Rama dhe drejtuesi për diasporën. Burime nga kjo mbledhje bëjnë me dije se është prezantuar strategjia se si do të funksionojë gjithë ky proces, që nga identifikimi, fushata, regjistrimi dhe deri tek dita e votimit. Shqipëria renditet një ndër shtetet ku privimi material dhe social është më i lartë në Europë, duke bërë që shumë shqiptarë të kenë të pamundur blerjen e ushqimeve baze deri tek sigurimi veshjeve stinore apo edhe ngrohjes në shtëpi. Të them të drejtën, nuk e përballojnë dot, se janë pagat shumë të ulta. Janë pamjaftueshëm, marrin edhe barna, jo më të marrin mish. Rroft gabi i themi ne që na dietojnë. Prej muajsh nuk kanë konsumuar një vakt me mish, pul apo peshk. Nuk arrin të blejnë ilaçet apo të paguajnë qiran, por të pamundur edhe për të përballuar shpenzimet të papritura. Kjo është shkalla e privimit material dhe përjashtimit social, që rendit Shqipërinë një ndër vendet me përqindjen më të lartë të këtij treguesi në Europë. Ndonse këto problematika i vuajnë rreth 6.8% e popullsisë së Europës, në Shqipëri ky tregues që përfaqëson kufizimin e përdorimit të produkteve jetike është 5 herë më i lartë, duke arritur në nivelin e 37%. Kur ka qenë hera fundit që ju keni ngrënë mish apo peshk? Zakonisht mishin ne pensionistë nuk parashuse, ashtu peshk një bet llafare. Ne mosha e dytë ose e treta edhe mund ta përballojmë, po çiftet e rinj ja kanë shumë të vështirë, sidomos për fëmijët. Shumica dormuese e shqiptarëve e pashim një pakicë ushqen në normat minimale që ka Evropa. Shumë familje në Shqipëri, ndryshe nga tradita fisnike shqiptarve, që nuk lypin kur, dhe të rohan të lypin ndima, ku ndodhë në vështirësi, si së mundjet papritur, as mundjet. Ndonë se ushqimet janë baza, qytetarët shqiptarë privohen edhe në veshje ngrohje, apo edhe një palë pushime në vit. Kjo kategori nuk i ka mundësi të i plotësoj të standarde. Ngrohe tani me këto kondicioneret, me këto ngros të thjesht, drejt më vetit, edhe me to me kotër e duktuar se kiraja e korin dhe shumë e shtrin. Sa mundësi kanë qytetarët shqiptarë të blejnë roba të reja, por dhe këpucë të reja? Jo, dhe shumë dora mund. Disa kanë e shumë këpucë, nuk ditë sa kanë, të pakica. Shumica kanë një dy palë, ose po themi këpucët e stinës. Janë 7 nga 13 kategori etike të cilat nuk përballojnë dot nga shqiptarët. Këto fenomen të matshëm sociologët e konsiderojnë si një mangësi të strukturave drejtuese në orientimin e qytetarëve drejt tregut të punës dhe realizimit të ardhurave. Anarkie totale. Dhe nuk ka struktura të cilat të merren me punësimin e njerëzve, me sistemimin dhe me orientimin e tyre. Katrin që kalon kohën.
Në Europë, privimi material dhe social u rrit më shumë në 2023-in, ku kryeson Rumania me 19.8%, e ndjekur nga Bulgaria, Greqia, Hungaria dhe Spanja. Ndërsa edhe pse në Shqipëri ky tregues ndonse është ulur nga viti në vit, përsëri qëndron mbi shtetet e tjera. Ndonse kërkesa për blerje apartamentesh në Durrës është më ulët, vërehet se çmimet e apartamenteve janë rritur deri në shifra të paimagjinueshme. Materiali në vim na njeh me arsyet dhe kush janë më të interesuarit për të blerë apartamente në Durrës. Më pak kërkesa për blerje apartamentesh, por më të larta vlerat e transakcioneve. Në këtë mënyrë mund të përkufizohet situata aktuale e tregut imobiliar në zonën e Durrësit. Tregu imobiliar në Durrës ka psuar një tkurje këtë vit për shkak të rivlerësimit dhe rritjes së pandalshme të çmimeve. Nëse një banesë që gjendet përballë plazhit më herët mund ta gjeje me 500 apo 600 euro metri katror, tashmë ajo ka arritur në vlerën e 2000 euro për metër katror. Agjentët e shitjeve tregojnë arsyet e kësaj situate, që ka çuar deri në çmime të paimagjinueshme për një metër katror ndërtim. Kërkesa ka, por relativisht jemi pak më ulët, themi 5-10% më ulët se sa viti kaluar në numër transakcionesh në përgjithësi. Normalisht ka ndikuar pak rritja e çmimeve, por njëkohësisht edhe vonesa e, po themi, rritja e çmimeve, inflacioni, por dhe vonesa e rivlerësimit. Zonat me kërkesën më të lartë vazhdojnë të jenë zona Volgës, qendrës Durrësit dhe pjesa e plazhit, pra sidomos via parë dhe via dytë e plazhit nga ura Dajlanit deri në qerret Kavajës. Janë rritur me shumë shpejtësi këto zona, sidomos apartamentet cilët kanë pamje ballore apo shumë të mirë me detin dhe afërsi me detin, për shkak të, po themi, tregut të ri që është krijuar në Shqipëri këto 3-4 vitet e fundit, që janë qira ditore me Booking dhe Airbnb. Apartamentet që janë 100% ballore me detin, vit parë me detin, ka shku 2000 euro metri katror. Por cilët janë ata që janë të interesuar më së shumti për të bler pronat në Durrës dhe veçanërisht pranë vijës bregdetare? Kemi emigrantët shqiptar të Shqipërisë dhe shqiptar të Kosovës apo të Maqedonisë apo dhe të diasporës, pra që e preferojnë Durrësin si qytet, sidomos zonën e plazhit, po themi Golemi, Malerovit apo Qerreti i Kavajës. Ndërkohë nëse do të për përmendim tuaj, vazhdojmë të kemi klientë italian, polak, çek dhe që mbas luftës kanë filluar dhe rusët dhe ukrainasit këto. Që pas vitit 2020, kur tregu imobiliar në Durrës pësoi një goditje të rëndë për shkak edhe të tërmetit tragjik të nëntorit të vitit 2019, kërkesa dhe vlera apartamenteve ka ardhur vit pas viti në rritje të konsiderueshme, deri në dy fishim të çmimeve për metër katror. Një euro më e dobët ka bërë që për të pestin muaj radhazi eksportet të vijojnë e curin rënëse duke realizuar më pak fitime. Në muaj ngusht, prodhimet shqiptare të shqitura në vëndet e tjera solon një fitim prej 22 miliard lekësh, nivelli më i ullët në 2 vitet e fundit. Instituti Statistikave në raportin e përmuajshëm tregon se në këtë rënje ka ndikuar minerale, lëndjekse, tekstile dhe këpucë, si dhe kryesisht materialet e ndërtimit. Nga ana tjetër, blem 3 herë më shumë madhra nga jashtë se të shitëm. Nevoja për të plotësuar konsumin e brendshëm si pasoj edhe turizmit, bëri që të importoj më shumë ushqime dhe pije. Më pak madhra dërguam drejt Italisë, Kosovës dhe Greqisë në muaj ngusht, ndërsa blem më shumë nga Italia, Kina dhe Turqia. Për shkak të rënjes e eksporteve dhe rritjes e importeve në gusht muajin e kaluar, deficiti tregtar rezultoi në 47 miliard lekë. Euro ka arritur një minimum të ri historik duke vijuar rënjen edhe më tej, sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane në shtator është vlerësuar më shumë duke mos e arritur më nivelin e 100 lekëve. Në blerje kjo monedhë po këmbehet për 98.94 lekë, ndërsa në shitje 99.63 lekë. Të dhënat të cilat tregojnë se në tregun valutor mund të ketë një rënje edhe më të ndjeshme. Ndonë se një vit më parë Banka e Shqipërisë kreu ndërhyrje direkte në tregun valutor me qëllim stabilizimin e kursit të këmbimit, deri më tani nuk është lajmëruar për një lëvizje të tillë. Nga ana tjetër, në të njëjtën situatë ndodhen edhe monedhat e tjera kryesore si dollari amerikan, paundi britanik apo edhe franga zvicerane.
70% e nxënësve që përfundojnë arsimin e mesëm profesional punësojnë, ndërsa 30% ndjekin studimet e larta. Këto shifra duket se po tërheqin gjithnjë më shumë nxënës të regjistrohen në shkollën e mesme profesionale të Fierit, e cila këtë vit shkollor ka regjistruar 40% të nxënësve që përfunduan arsimin 9-vjeçar. Të kesh një profesion që ka kërkesa të larta në tregun e punës dhe natyrisht edhe një pagesë të mirë, duket se po josh më shumë nxënësit që mbaruan klasën e 9 në qytetin e Fierit. Këtë trend të preferencave të këtyre nxënësve e konfirmojnë edhe regjistrimet në shkollën e vetme profesionale të Fierit, Petro Sota. Shkolla e mesme profesionale Petro Sota, vitin shkollor 2024-2025, e ka nisur me një numër më të madh nxënësish për klasat e 10-ta. Deri më sot janë regjistruar rreth 230 nxënës në 6 drejtimet që ofron kjo shkollë. Drejtimet që ofrohen janë drejtimet të cilat sot i kërkon tregu i punës. Dhe pikërisht është drejtimi TIK, Teknologji, Informacion dhe Komunikimi, ku si vjet kemi të regjistruar një numër të madh vajzash, është elektroteknik, mekanik, shërbim mjetesh transporti, kërkim shpim shfrytëzim naftë, gaz dhe ujë dhe termohidraulik. Vjet ka pasur rreth 200, pra ndërsa si vjet ka 230 në klasë të 10. Deri në fund të muajit shtator, që është edhe afati fundit për regjistrimet në shkollat e mesme profesionale, numri nxënësve të rinj të regjistruar pritet të shkojë deri në 250. Dhe krahasuar me numrin total të nxënësve që përfunduan arsimin 9-vjeçar në Fier, rezulton se afërsisht 40% e tyre kanë zgjedhur arsimin e mesëm profesional. Detajet e reja dali në dritë nga atentati i dytë kundër Donald Trump, autori që ndroi fshehur pas një shkurreje për 12 orë duke pritur që ish presidenti të luante golf. Autoritetet po hetojnë nëse ka vepruar i vetëm, ndërsa konfirmohet e shkuara kriminale e tij. Qëndroi për rreth 12 orë i fshehur pas një shkurreje. Ryan Ruth po shpresonte që Donald Trump të shkonte në atë zonë për të luajtur golf që më pas ta vriste. Ky është një detaj që ka dalë në hetimin e FBI mbi atentatin e dytë kundër ish presidentit, që duket se do të konfirmoj pistën e improvizimit nga ana një personi të paqëndrueshëm mendërisht. What's your name, boss? Ryan? Ne shqyrtojmë këtë me shumë seriozitet dhe jemi të përkushtuar për të gjetur përgjigjet e nevojshme se çfarë çoi në këtë zhvillim. Ish presidenti ishte në gropën e 5 të fushës së golfit, një zonë ngjitur me rrugët e frekuentuara pranë aeroportit ndërkombëtar Palm Beach, kur një pjesëtar i mbrojtjes së tij vuri re një gryk arme që dilte nga shkurret afër vrimës së 6. Trump, i cili u evakuoi pa dëmtuar, tregoi se kishte dëgjuar ndoshta 4 ose 5 të shtëna në një distancë të afërt. Drejtuesit e FBI, shërbimit sekret dhe agjencive të tjera ligj zbatuese garantojnë se autori do të përballet me drejtësinë. Ryan Wesley Ruth, që u arrestua pa kilometra nga tentativa e tij për arratisje, doli para një gjykate amerikane. Drejtësia i shqiptoi atij dy akuza federale për fshirë posedim të paligjshëm arme, përveç akuzës për atentatin kundër Trump. Autoritetet konfirmojnë se ai ka një historik të gjatë kriminal në Karolinën e Veriut. Në rrjetet sociale është një kritik i zëshëm i ish-presidentit dhe një mbështetës i Ukrainës. Ne po kontrollojmë se çfarë ai ka publikuar dhe çdo kërkim që ka bërë online. CNN shkruan se autori ishte një lloj luftëtari tastiere për shkak të postimeve që publikonte në rrjetet sociale. Kryesisht përdorte Twitter, që tani njihet si X, ku disa ditë përpara se Rusia të niste luftën shkruante: "Jam gati të shkoj në Ukrainë për të luftuar dhe të vdes atje." Në një publikim tjetër i premtonte Zelenskit se mund t'i siguronte me mira civil për t'u bashkuar luftës. Agjentët amerikan aktualisht po analizojnë armën që posedonte, dy kamerat, çantën dhe sendet e tjera që la pas në skenën e ngjarjes. Ajo që mbetet ende pa përcaktuar është nëse Ruth veproi vetëm. Autoritetet konfirmojnë se gjithçka do të zbulohet, nëse ai ka qenë pjesë e ndonjë plani më të madh konspiracioni. Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro ka dënuar atentatin ndaj Donald Trump në një lëvizje të pazakont. Ai doli në një emision televiziv duke mbajtur në duar një armë amerikane, duke pretenduar se ishte pjesë e një ngarkese të futur në vendin e tij nga CIA për të mbështetur kryengritjen kundër qeverisë. El señor Castañeda.
Presidenti i Venezuelës, Nicolas Maduro, ka dënuar atentatin e dytë për vrasjen e Donald Trump. Venezuela e dënon plotësisht këto tentativë për vrasjen e ish presidenti Donald Trump. Ju bëj thirrje që të kërkoni një hetim, të cilin ju Donald Trump duhet të udhëhiqni personalisht për të mësuar të vërtetën se kush urdhëroi dhe drejtoi atë, si dhe kush lëviz gjërat në prapasken. Ju meritoni shëndet të mirë dhe jetë të gjatë për të vazhduar projektet tuaja. Presidenti foli edhe për ndalimin e dy shtetasve spanjoll në vend, duke pretenduar se janë të lidhur me shërbimin sekret të Madridit që planifikonin vrasjen e një kryebashkiaku. Në një shfaqje të pazakont, Maduro doli edhe me një armë amerikane në duar në programin e tij javor televiziv, ndërsa tha se snajperi ishte pjesë e një ngarkesë të sekuestruar. Ka një optik me rrezet të mesme. Është një pushë sulmje ndërtuar nga forcat ushtarake të Shteteve të Bashkuara dhe është për përdorim ekskluziv nga forcat ushtarake amerikane. Tregtia dhe shitja e saj janë të ndaluara sepse janë vetëm për përdorim ekskluziv të forcave ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Ne kemi shumë nga këto armë. Këtu mund të shihni kalibrin e armëve të futura nga CIA në Venezuelë për sulme terroriste të kryera nga fashizmi. Sabe el gobierno los Estados Unidos. Përveç dy spanjollëve në Venezuelë janë arrestuar dhe tre shtetas amerikan dhe një çek mbi dyshimin se janë të përfshirë në komplot për të rrëzuar qeverinë e Maduros. Izraeli ka ndryshuar synimet e luftës duke përfshirë në listë edhe kthimin e sigurt të banorëve në veri të vendit. Tel Aviv pretendon se ka vrarë një lider të organizatës së xhihadit islamik në Gaza, ndërsa Hamasi thekson se është bërë gati për një betejë të gjatë. Izraeli ka vendosur një synim të ri të luftës, kthimin e qytetarëve për në veri të vendit. Këtë e konfirmon zyra e kryeministrit duke sqaruar se kabineti i luftës e ka vullosur vendimin. Rreth 60.000 njerëz janë evakuuar nga veriu i Izraelit për shkak të sulmeve ditore nga Hezbollahu, nga Libani i fqinj. Luftimet ndërkufitare u përshkallëzuan pas tetorit të vitit të kaluar, kur shpërtheu lufta mes Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës. Moherët, ministri izraelit i mbrojtjes, Yoav Gallant, tha se vetmja mënyrë për kthimin e banorëve në shtëpitë e tyre në veri është përmes veprimeve ushtarake. Komentet e tjerë dhën pas spekulimeve se kryeministri Benjamin Netanyahu dëshiron që ta zvendësojë atë për shkak të dallimeve për luftën në Gaza. Përflitet për një marrëveshje të Netanyahut me opozitën për caktimin e një emri të ri për drejtimin e luftës, por mbi 200 sipërmarrës izraelit po i bëjnë presion për të mos ndryshuar ministrin. Sa ka që ushtria izraelite njofton se ka vrar një komandant organizatës e gjihadit islamik në Han Yunis të enklavës palestineze. Një antari Hamasit thot se organizata do të mbetet në pushtet në Gaza edhe pas luftës. Duke folur për New York Times, Khaled Meshal thot se Izraeli nuk do të arri kur synimin për zhdukjen e Hamasit. Për te luftës, organizata Kombeve të Bashkuara përsërit alarmin për nivele të paimagjinueshme të vuajtjeve në enklavën palestineze. Asgjë nuk e justifikon dëshkimin kolektiv të nxitur nga Izraeli ndaj popullatës civile, denoncon sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen prezantoi emrat e kabinetit të saj të dytë. Polemika ka prodhuar e nominuara për Komisionin e Zgjerimit Martha Kos, që akuzohet nga opozita në vendin e saj në Sloveni se ka patur lidhje me shërbimin sekret komunist të ish Jugosllavis. Komisioni i ri Europian po merrjet mes polemikave dhe kundërshtive të forta. Ursula von der Leyen, që do të mbaj rolin e presidentes dhe për 5 vite të tjera, prezantoi emrat e nominuar për kabinetin e saj të dytë, që do të përbëhet nga 6-9 president ekzekutiv dhe 20 komisioner. Zgjerimi që prek drejt për drejt, jo vetëm Shqipërinë, por mbar Ballkanin Perëndimor, është dikasteri që ka trazuar disi ujrat në Europë. Marta Kos. Duhet theksuar se qeveria e Slovenisë ka sugjeruar Marta Kos si antare të kolegjit. Procedura e emërimit, e cila përfshin konsultimin e parlamentit kombëtar për një opinion jo detyrues, është në vazhdim. Ajo do të jetë komisionere për zgjerimin, gjithashtu përgjegjëse për fshinjësinë ton lindore. Ajo do të punojë në mbështetjen e Ukrainës dhe vazhdimin e punës për rindërtimin dhe mbështetjen e vendeve kandidate për t'i përgatitur për antarësim.
Opozita në Sloveni nuk mbështete emrin e zonjës Kos dhe nuk pranon që të zhvilloj një sans dëgjimore në Komisionin Përkatës Parlamentar. Kjo vjen pasi Ljubljana ndëroj në qastet e fundit kandidatin e saj për t'i mundësuar Gjermanes von der Leyen që të arrinte e kuotën e barazis gjinore në komision. Kundërshtia e fortë e opozitës ndaj emrit të Marta Kos lidhet edhe me dyshimet se ajo ka qenë bashkëpunëtore e shërbimit sekret komunist të ish Jugoslavis. Kaja Kalas konfirmohet si shefe e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, ndërsa për herë të parë, Brukseli do të ketë edhe një komisioner për mbrojtjen dhe hapsirën, Andrius Kubilius, siç njoftoi presidentja von der Leyen, do të punojë në zhvillimin e ushtrisë europiane dhe kapaciteteve investuese në industrinë e mbrojtjes. Ka përfunduar takimi në Bruxelles midis kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Mediat bëjnë dije se kryenegociatorët e Kosovës dhe të Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, nuk kanë zhvilluar takim trepalësh me Lajçak. Bislimi u takua dy herë me Lajçak dhe tha se takimi trepalësh dështoi pasi Serbia e kushtozoi agjendën e takimit me kërkesa të papranueshme për Kosovën. E për herë fundit ata janë takuar në fillim të korrikut, por pa ndonjë rezultat. Bislimi e ka akuzuar palën serbe se dëshiron vetëm zbatim të pjesëshëm të marrëveshjes bazë për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa Petković ka thënë se pala kosovare nuk dëshiron ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Marrëveshja bazë, e cila përfshin edhe obligimin për themelimin e këtij asociacioni, është arritur në shkurt të vitit kaluar, por që nuk ka gjetur zbatim. Do ta vazhdojmë ditarin e pasdites me një tjetër bisedë. Në këto momente kam në lidhje të drejtë për drejtë ish ministrin Dritan Demiraj. Zoti Demiraj, përshëndetje, mirë se vini sërish në Adys CNN. Ju faleminderit për ftesën. Për ta trajtuar bisedën, në fakt dy çështje. Fillimisht ne do të ndalemi në Ballkan, dinamikat më të fundit të zhvillimeve mes Kosovës dhe Serbisë, më pas dhe luftën në mes Ukrainës dhe Rusisë, shqyrtimi i përdorimit të armëve me rrezet e gjatë veprimi. Javën e kaluar, zoti Demiraj, mediat në Serbi folën për okupim të Veriut brenda 72 orëve. Por të premten e kaluar, presidenti serb Aleksandar Vučić në një adresim që u cilësua si jashtëzakonshëm dhe i bujshëm, u prezantoi një dokument me 7 kërkesa si një parakusht i rëndësishëm dhe do me thënë si pas ti për vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbis. Par në këtë këndvështrim, qëfar po kërkon si pas jush Aleksandar Vučić? Unë gjykoj që duke analizuar me vëmendje të gjithë ngjarjet që nga marrëveshja e Brukselit, që nga marrëveshja e Orit, që nga gjithë takimet që janë bërë në Bruksel dhe deri në ditën e sotme, qëllimi i Vučićit në të gjitha rastet, madje është edhe deklaruar publikisht, që pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian për të arritë një normalizim, pra njofje të dy krave, edhe Vučići, edhe qeveria ti, edhe kryeministri dhe gjithë kabineti ti, të gjithë e kanë deklaruar që nuk kanë për ta njohur Kosovën, nuk kanë për të zbatuar këto marrëveshje. Dhe thënë kjo, të gjitha veprimet e tyre, të gjitha justifikimet, provokimet, që nga aktiviteti i grupeve mercenare, terroriste, militare të Veriut përgjatë 3-4 viteve të fundit, që nga vrasja policëve, plagosja policëve të Kforit dhe deri tek vrasja e fundit e shtatorit të vitit kaluar e rreshterit Bunjaku, tregojnë qartazi, pra kanë treguar, kanë nxjerr para gjithë botës strategjinë dhe veprimet dhe objektivat e Vučićit. Nuk don të arrij asgjë. Thjesht do të fitoj kohë. Fitoj kohë për çfarë? Të fitoj kohë sepse nga njëra anë po pret rezultatet e përfundimit të luftës midis Rusisë dhe Ukrainës, dhe nga ana tjetër është duke luajtur shumë mençur, duke shfrytzuar edhe dëshirën dhe objektivin e amerikanëve dhe të Bashkimit Evropian
me gjasme për të shkëput nga Federata Ruse, pra për të marrë koncesione, dhe ka përfituar qindra miliona dolar, dhe nga ana tjetër duke shpëtzuar edhe pozicionin geografik dhe pasuritë natyrore që ka për shembull në rastin konkret litiumin, duke afruar, duke i bërë një ofertë edhe kancelarit Scholz, edhe presidentit Macron. Në fakt, Vučić, për sa i përket qeveristi, populli i tij është duke luajtur shumë bukur, por kjo bie ndesh me sigurinë tonë kombëtare dhe me rrezikon dhe kërcënon seriozisht sigurinë e Kosovës. Por pse nuk shihet pikërisht me këta sy edhe nga bashkësia ndërkombëtare veprimi, qëllimi, strategjia Aleksandar Vučić, zoti Demiraj? Pa diskutim që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian i kanë të qarta qëllimet e Vučićit. Thash, është bërë një investim jashtëzakonshëm për gjatë këtyre 25 viteve për ta tërheqë Vučićin, për ta larguar nga sfera e Moskës. Unë për shkak personalisht, në mënyrë modeste, për gjatë këtyre 20 viteve kam bërë 10 shkrime, analiza edhe këtu në televizionet tuaja, televizionin tuaj, por edhe në televizionet e tjera, dhe kam thënë qartë që politika jashtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me marrëdhëniet midis SBA-ve dhe Serbisë, për mendimin tim ka qenë miope, ka qenë e pasuksesshme, nuk ka dhënë asnjë rezultat dhe ka bërë që vetë presidenti Vučić ta shfrytëzojë në mënyrë të vazhdueshme këtë. Dhe pikërisht duket sikur nuk i hyn asnjë gjë ndër këmbë Aleksandar Vučić. Vazhdimisht duke luajtur, duke bërë viktimë dhe duke qenë i përkëdhelur i Bashkimit Evropian dhe deri diku dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Madje për sa i përket ngjarjes në Banjsk, asnjë sanksion nuk ju vendosë Serbisë, zoti Demiraj. Edhe tashmë që është publikuar dhe akt akuza, përsëri nuk i bëhet presion për dorëzimin e Mila Radojçit, atij që cilësohet si protagonisti kryesor i asaj ngjarje. Pse? Sepse në rast se Milan Radojçić i dorëzohet drejtësisë ndërkombëtare ose drejtësisë Kosovës, për cilën edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe zëdhënë si shpisbardh e kam shtetu këta veprime, ka kërkuar me forcë, po edhe kancelari Scholz dhe presidenti Macron, do të dali qartazi që të gjithë planifikimi, financimi, përgatitja dhe stërvitja e gjithë këtyre strukturave, që nga mbrojtja civile, që nga rojet e urës, që nga lista sërbë me të gjithë grupet që përdoren nga Serbia, për atë që njife si bota sërbe, pra për të majtë në presion popullsin sërbe brënda veriut Kosovës, do nëzirin qartazi financimin dhe përfshirën e gjithë strukturave të Serbis, që nga Ministria Brëndshme, Ministria e Mbrojtjes, BIA dhe drejt për drejt të gjithat qojnë tek Aleksandar Vučić. Apo i bën një lloj mbrojtje dhe Bashkimi Evropian, në mos në tërsi, po Shtetet e Caktuara të Unionit Aleksandar Vučić? Pa diskutim. Edhe Bashkimi Evropian, por për hizë vërtetës, edhe qasja e dy përfaqësuesve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë Palmerit, qoftë Escobarit, ka qenë një qasje e butë, më shumë favor të Serbisë se sa të Kosovës. Dhe tashmë, unë mendoj dhe besoj dhe jam besim plot që leadershipi i Zotit Kurti i këtyre dy viteve të fundit ka bërë që Republika e Kosovës, agjensit e saj ligjzbatuse, të shtrinë kontrolin për gjatë gjithë territoreve. Dhe gjithë këtyre ministrave më pashëm, qoftë Thaçi, qoftë Mustafa, qoftë Ramush Haradina apo tjerët, nuk kishin asnjë kontroll. Dhe për hir të vërtetës, ky është një sukses i jashtëzakonshëm i qeverisjes aktuale në drejtim të shtrimit të kontrollit të sovranitetit dhe sovranitetit territorial në të gjithë Republikën e Kosovës. Tashmë Vučić është i tërbuar vetëm për gjë, sepse Kosova ushtron kontroll mbi të gjithë territorin dhe popullsia sërbe, të cilën e largoj nga i bëri thirrje para 2 vjetëve për t'u largu edhe nga qeverisja, edhe nga institucionet e drejtësisë dhe sigurisë, tashmë mas 2 vjetëve gjysë, pasi e ka humbur këtë, i ribën thirrje që të rikthehen. Por në fakt është Vučići personi përgjegjës i cili e ka tentuar ta destabilizoj dhe është qeveria e kryeministit Kurti që ka vendosur rregull dhe ligj. Sigurisht bashkëpunim edhe me Kforin edhe me Euleksin edhe me
institucionet e tjera ndërkombëtare. Kur thoni një qasje e butë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe përmes zotit Palmer apo dhe Escobar, lidhet kjo me lobimin e fort apo me diplomacinë e fuqishme që ka Serbia, apo janë interesa të caktuara që kanë qoftë Washingtoni, qoftë Brukseli në Serbi? Unë mendoj që kjo është një çështje sensitive, por gjykoj dhe analizoj sipas edhe atyre që janë publikuar nëpër media, që për shembull Palmeri kishte bashkëshorten serbe, dhe është e qartë se si krijohen lidhjet. Nga një anë, plus ka qenë edhe diplomat në Beograd. Dhe nga anë tjetër, edhe Escobar është akuzuar për gjëra të tjera. Pavarësisht se diplomacia amerikane nuk është si diplomacia ballkanike, është diplomaci që vepron me mençuri, nuk e shet punonjësin e vet ose përfaqësuesin e vet, por që edhe së fundi në takimet dhe bisedimet që kemi pas me përfaqësuesin e ri, duket qartë që përfaqësuesi i ri që do të jetë përfaqësuesi i Shteteve Bashkuara të Amerikës për të arritur këtë midis Serbisë dhe Kosovës, do të jetë një person me shumë integritet më të lartë dhe me një qasje komplet tjetër e cila do të jetë më e fuqishme në raport me sjelljet e patolerueshme të Beogradit zyrtar. E qartë. Do doja ta fokusojmë bisedën tani ashtu sikur sa anonçova edhe në fillim tek lufta mes Rusisë dhe Ukrainës. Tashmë diskutimi po përqendrohet nëse Ukrainës do t'i lejohet përdorimi i armëve me rreze të gjatë veprimi. Stoltenberg, kreu i NATO-s, ka thënë së fundmi se kjo është në tagrin e vetë shteteve individuale të NATO-s, nëse do t'i lejohet apo jo Ukrainës të përdor këto armë. Është kjo strategjia e duhur tani për Volodymyr Zelenskin, pra është më sa kjo arma që i duhet ushtrisë ukrainase për të goditur në zemër Putin me këto armë, zoti Demiraj? Na sa analizojmë të gjitha armët dhe pajisjet, apo si që quhet në gjuhën ushtarake, sistemet ushtarake që janë dërguar në Ukrainë, me gjithë mbështetjen e jashtëzakonshme të Perëndimit. Pra, duke kaluar disa herë vine kuqe të përcaktuar nga Kremlini zyrtar dhe presidenti Putin, unë po ju citoj zëdhënësin e Pentagonit, shefin e përbashkët të shtabit përgjithshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës, por edhe disa ministra dhe zyrtar të lartë të NATO-s. Nuk ka asnjë armë apo sistem të caktuar i cili mund të ndryshoj rrjedhën e ngjarjeve. Kjo për të vetme në arsye, sepse Ukraina për balë Federatës Ruse, pavarësisht mbështetjes jashtëzakonshme të Perëndimit, qindra miliard dollarëve ndihmë dhe asistencë, është në një përballje asimetrike, pasi ushtria e Federatës Ruse është një ushtri e madhe, e fuqishme, e cila ashtu edhe si ushtria Ukrainës është përshtat me kalimin e kohës mbi bazën e këtyre sisteme. Tashmë edhe sistemet Patriot, Atakams, HIMAR dhe gjithë Storm Shadow apo të gjitha sistemet artilerisë, të gjitha janë përshtat në një form apo një tjetër nga sistemet e luftës elektronike të Federatës Ruse nga një ran, po edhe nga NATO-ja janë përshtat në drejtim të goditjes apo të kundështimit të sistemeve ruse. Dhe në mënyrë që Ukraina tjetë e sukseshme dhe ta fitoj këtë luft, do të duhet të kishte një ushtri shumë herë më të madhe se ajo që ka sot. Nëse këto armë nuk do të ndryshojnë rrjedhën e luftës dhe nëse kemi të bëjmë një përballje asimetrike, atëre përse po diskutohet kaj shumë përdorimi apo jo, apo lejimi apo jo i Ukrainës për të përdoru këto armë, zoti Demiraj? A thua se nëse Ukraina do t'i përdoru këto armë, do të shënoj dhe fundin e luftës apo do të gjunjëzoj Vladimir Putin? Spari i vlen të theksojmë për të sqaruar edhe për teleshikusit që Ukraina një pjesë të madhe të sistemeve dhëna nga Perëndimi i ka përdorë brënda Federatës Ruse. Maset mos harrojmë mbadje, të mos harrojmë edhe ofensivën e saj në Kursk. Pra të 6 deri në 8 brigadave duke përfshirë të gjitha sistemet e mbështetjes
logjistike që kanë këto armë, pra të mekanizuara, të motorizuara, të blinduara, artilleria, tanket dhe me radhë. Pra janë përdorë. Së dyti, më lejoni t'ju rikujtoj sulmet me Storm Shadow që janë bërë në shtabin e përgjithshëm të komandës së flotiljes, të detit zi ku u deklarua dhe vrasja e komandantit bazës, nën admiralit. Goditja e luftanijeve në ndece, goditja e disa bazave ushtarake, ajrore, në rajonin e Kurskut, në rajonin e Belgorodit, madje deri në periferit e Moskës. Pra, këto sisteme janë përdorë. Por më shumë se sa këto sisteme janë përdorë dronët të cilët janë dërguar me disa valë. Unë besoj që edhe Perëndimi e di shumë mirë, e ka të qartë shumë mirë, pavarësisht se një pjesë e madhe e lajmeve sikur Ukraina po fiton luftën janë lajme jo realiste dhe vetë ato e din, por këtë e ka sqaruar më mirë se askush tjetër, ish presidenti Trump, në rast që ju kujtohet në debatin e fundit me Kamala Harris, i cili deklaroi që sasia e ushtarëve të Ukrainës është e të vrarë është në miliona. Në rast që ju kujtohet në mars presidenti Zelenski deklaroi 36.000 vrarë, ndërkohë që Ukraina humbet 2.200 ushtarë për gjatë gjithë frontit. Është e pa mundur për një shtetë që Ukraina tashmë prej 25 milion banorësh, me një ushtri prej 600 dhe 800 mi ushtarësh, të ketë mundësi për të afitu një konflikt nda një ushtri e tre herë më të madhe, ndërkohë që ka këtë sasi humbjesh, ndërkohë që bëri një gabim shumë të madh që një pjesë të rezervave strategjike i futi brenda territorit, të pamshtetur nga ajri, të pamshtetur me artileri, ndërkohë që Vladimir Putini dhe ushtria e tij diktatoriale vazhdon duke i godit dhe duke i masakruar nga gjitha format, me artileri, me dron, nga ajri, dhe nga ana tjetër duke humbur çdo ditë fshatra. Ishte një gabim. Dhe këtu në këtë studio me ju herën e fundit ja u kam deklaruar me siguri që është një gabim i cili nuk do të sjellë asnjë rezultat, përveç se do ta rrezikoj ndjeshëm frontin lindor, gjë e cila po vazhdon të vërtetohet fatkeqësisht çdo ditë. Edhe diçka e fundit, javën e kaluar presidenti rus paralajmëroi frikshëm duke thënë se nëse lejohet përdorimi i këtyre armëve, atëre Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e NATO-s janë në një luftë me Rusinë. Është ky një paralajmërim që nëse lejohen armët ka gjasa të ndodh, mund të konkretizohet, zoti Demiraj? Unë besoj që të gjithë ata që e njohin vendimarrjen e Putinit, edhe ata cilët kanë bashkëpunuar me të, për shembull në rastin konkret presidenti Biden ka rreth 20 vite kontakte në një formë apo një tjetër me edhe si zëvendëspresident edhe për gjatë kohës tjetër me presidenti Putin. Unë besoj që jemi në një pikë shumë të rrezikshme në cilën pavarësisht se për momentin nëse i referohemi doktrinës përdorimit të armëve bërthamore të Federatës Ruse, Federata Ruse nuk rrezikohet, nuk është në humbje, por nëse këto armë fillojnë të godasin bazat ajrore ose ata që njifen si avionët strategjik, të cilët realizojnë sulmet në përmjet këtyre bombave fapt fuqishme që përshkaktojnë dëme të jashtëzakonshme dhe këtyre njësive strategjike raketore, në cilën një pjesë janë raketat cilat kanë misione për lëshimin qofshin taktike, qofshin strategjike të bombave atomike, unë besoj që Putini ka për ta përdorë dhe ka për të bërë një përdorim të armëve taktike bërthamore për t'i treguar këtyre, por kjo vetëm në kufirin në rast se rrezikohet, për momentin nuk rrezikohet. E qartë. Zoti Demira, unë ju falenderoj shumë, gjithmonë kënaqësi t'i ndani me ne opinionet tuaja. Faleminderit. Ju faleminderit. Dhe këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites. Për të tjera zhvillime, ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Me njëherë më pas, në orën 20, do tjetë edicionin qëndror i lajmeve, ndërsa bashkë rikthehemi nesër në orën 16. Mirupafshim.